Nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ky është emisioni sotëm, është emisioni i parafundit për këtë vit. Do të flasim për krimin në vitin 2022. Është një temë e gjerë, një temë e madhe. Nuk do donim të ishte kështu. Nuk do donim që ne dhe vendi ynë të ishim në këtë gjendje sa i përket krimit, trafikeve, botës së nëndeshme. Në fakt, gjendja është shumë alarmante. Në emisionet tona, për gjatë vitit, ne i kemi anoncuar fort të gjitha ngjarjet, të gjitha fenomenet, të gjitha problematikat. Aq mund të bëjmë, kjo është detyra e medias. Dhe vazhdimisht kemi thënë që bota e krimit, bota e nëndeshme, në Shqipëri është e mbideshme, e dukshme, mjaft e dukshme. Bashkjetojnë si thua shë të gjithë, shpesh edhe duke njohur njëri tjetrin, duke pranuar edhe botën e krimit. Dhe ky është edhe një problem i uni, një problem i shoqërisë tonë. Viti 2022 ka qenë mbushur me vrasje, trafiqe, korrupsion dhe shumë të zeza të mundshme. Për të folur për të gjithë këto dhe për të bërë një rezume të fund vitit, unë kam në studio Klodian Halala, mirëmbrëma. Mirëse gjeta. Artan Hoxha dhe Entona Bilegaj, që do të më ndihmoj së bashku me dy gazetarë të njohur për të realizuar të njohur në këtë fushë, edhe të spikatur për të njohjen e botës krimit apo të trafikeve të gjithë problematikave dhe shumë serioze që ka kjo shoqëri. Atëre, vrasjet e bujshme. Ta filloj me Klodin, apo tani cilat janë, si pas të dyve, sigurisht, ekzekutimet më të bujshme gjatë këti viti? A kjo duket qik skematike. Skematike, po të gjitha vrasjet janë vrasje. Dhe janë shumë të rëndë. Të bujshme. Të gjitha vrasjet janë të bujshme, ato, shiko, ka dy lloj vlerësimes për shtaj. Ato mund t'jenë të bujshme për shkak të personajit që është ekzekutuar, ose të zhurmës që bënë media. Se ka vrasje, për shumë, që me i shqiptari që vranë afin, është personaj i rëndësishmi botës krimi, por problemi është ka veprorë i ashtë teritorit Shqipërisë dhe ne nuk e njojmë, dhe nuk kemi folur, për shumë, se që kemi folur për këta tjerët. Me që dhe thëmë, besoj që njërja më significative e këti viti, pa dyshim është ajo e 9 gushtit, e cila kulmoj si një seri njërja që ndodhën para saj, se mësë njërja të 17 korrikut dhe 22 korrikut, pra e që njëtë si masakra e Fushkrujës në 17 korrik dhe njërja e Milotit në 22 korrik, dhe në 9 gusht me zhduken e Ervis Martinaj, pa dyshim që ajo mbetet për mua, unë i qëndroja se që jam thënë që fillim që Ervis Martina është rëmbyër dhe është ekzekutuar. Do të brezim konkretisht aty, po më të bujshme. Dhe është ekzekutuar, dhe prandaj them që kjo është ngjarja më e rëndësishme e vitit për mua në botën e krimit, sepse po të shikosh që nga i momente mbrapa nuk ndodhëm ngjarje, nuk patim ngjarje, çuditërisht. Ngjarje më e rëndësishme disa viteve, bile. Po, e dekadës, për mua është e dekadës. Për mua ajo ngjarje është një vit demarkacioni që ndan evolimin e krimit të organizuar në Shqipëri, një dekadë nga dekadë. Unë besoj që nga 9 gushti e këtej do kemi një histori tjetër të krimit të organizuar dhe të fakt shenjat që janë. Dhe deri në 9 prill, në 9 gusht, ne kishim një histori tjetër për shkak të asaj që përfaqësonte jo thjesht si personazhe, por si një model i cili është i pari për mua që arriti të bënte një ta evolonte krimin organizuar dhe ta miksonte për të parë kaq ngusht me biznesin dhe me politikën. Sepse Ervis Martina, ndryshe nga shumë personazhe të tjerë të botës krimit, nuk erdhi thjesht nga krimi, erdhi nga biznesi. Pra ai ishte kur u fut në aktivitete kriminale, ai ishte i pasur, nuk ishte një i varfër. Pra aty nuk mungonte ajo që kriminalit kërkojnë në fillim, burimet financiare në mënyrë që detyrojnë të shkojnë në mënyrë që ata të përfaqësojnë dhe të realizojnë qëllimet e tyre. Kështu që parë në këtë prizëm, kjo ngelet për mua ngjarja dhe unë besoj që edhe për shumë kohë nuk do të ketë një ngjarje e dytë. Pastaj ngjarje të tjera në Shqipëri kam patur, për shembull, ngjarja tjetër e rëndësishme për mua
edhe pse ajo nuk kulmoi me vrasje për fat mirë, dhe nga që nuk kulmoi me vrasje u bë e rëndësishme. Është ajo e mos gabon 29 prillit kur ju bat atentatin ndaj Nureddin Dumanit. Dhe nga aty e mbrapa ne kemi një histori tjetër sepse këto janë të lidhura. Nëse nuk do të ishte plagosur, pra, nëse do ishte vrarë Nureddin Dumani, nuk do ishte shpallur kërkim Vis Martini. Mund të kishte mbledhje në një plakë. Jo, po mos ishte shpallur. Po mos ishte shpallur kërkim Vis Martini, nuk do lvizte me tek shofer, po do lvizte me eskort, siç lvizte ai me 3-4 makina të blinduara. Dhe kur ai lvizte me 3-4 makina të blinduara, kundërshtarët nuk i afrohen dot. Ndërsa kur policia të shpall në kërkim, atëherë ti do bësh marrëveshje diku me shefin e policisë, diku me drejtorin e policisë, pra që të penetrosh pa bërë zhurmë gjithmonë dhe inkognito, dhe pa u dukur, sepse me eskort nuk lëviz dot më, se krijon probleme shumë të mëdha dhe ata s'të mbrojnë dot. Kështu që për mua këto janë dy ngjarjet kryesore të këtij viti, që përveç atyre që ne do të flasim më, por tek atentatet, për mua këto janë dy ngjarje shumë të rëndësishme dhe unë mendoj që ne edhe për një kohë shumë të gjatë do vazhdojmë të flasim për këtë ngjarje. Do vijojmë të flasim për këtë ngjarje, thot zoti Hoxha. Klodi, te ky moment, nëse kemi përveç tyre dy ngjarjeve shumë të bujshme në botën e krimit, veçoni ndonjë ngjarje tjetër? Po, do të ndalem pak këtu tek masakra e mbikalimit të Fushkruis që ndodhi në mesin e 17 kodikut. Jo, patjetër do të ndalemi, po jo s'po flas për Martinaj, të lutem, nuk do flas për çështën Martinaj. Ju pyetët cilat janë ngjarjet më të rënda. Si klasifikoj unë ngjarjet të rënda dhe atentatet mafioze, nga mesazhi që përqojnë, nga mënyra se si kryhen dhe nga personazhi që kanë në shënjestër. Këto tre janë kriteret për një gazetar, por edhe për një hetues për të përcaktuar se kush ngjarje ishte më e rënda. Në këndvështrimin tim... Vrasjet në bushme të shumë, po gjithsesi aty jemi brenda. Jemi brenda bisedis. Atentati mafiozi 17 korrikut, ku mbeti i vrar kushëriri i parë Ervis Martinaj, Brilant Martinaj, me dy miqtë e tij, Dikler Vatan dhe Besmir Hoxha, mund të konsiderohet një ngjarje e cila dominoi dhe në një farë mënyre mund të konsiderohet si ngjarja më e rëndësishme, sepse për fatin e Ervis Martinajt unë ende nuk e kam një përgjigje nëse e ka inskenuar apo është vrarë. Unë këtë qëndrim kam, sepse do më duhet një provë për ta thënë dhe për ta provuar atë çfarë unë do të them. Pse them që ishte një ngjarje shumë e rëndë? E para sepse ishte një mesazh shumë i fortë që u dha Ervis Martinajt nga kundërshtarët e tij. U krye atentati me një ashpërsi të jashtëzakonshme. Pra viktimat përveç se u qelluan, u dogjën edhe brenda automjetit. U zgjodh një aks kryesor i vendit për të kryer kjo ngjarje. U përzgjodhën me kujdes personazhet. Marrë në konsiderat edhe faktin që Ervis Martinaj i kishin vënë në shënjestër të gjithë miqtë e tij edhe më herët në dy atentate tjera ku ishin vrarë edhe miqtë të tjerë tek Unaza e Re, tek instituti e tjerë me radhë, pra që ishin personazhe të tjerë dhe që miqtë të njohur të tij, kjo ishte një ngjarje që kulminoi dhe në këndvështrimin tim e kam thënë aso kohë bashkë me kolegun Hoxha që nëse policia nuk do të ndërhynte, në fakt do të ishte një masakër e vërtetë që ka u pasua më pas me një tjetër atentat, që ishte atentati në Milot në 22 korrik dhe me zhdukjen e Ervis Martinajt. Pra, këtë e konsideroj si ngjarje më të rëndësishme sa i përket krimit të organizuar. Një tjetër ngjarje është ajo e shpërthimit me eksplozive Aleksandër Sadikaj. Ishte për mua shumë e rëndësishme për mënyrën se si u krye, po, që ndodhi tek rreth rrotullimit Tegut. Pse them është e rëndësishme? Sepse atentatet të tilla nuk ishin parë që nga koha e ish gjyqtarit të ndjerë Skerdilajt Konomi, apo disa atentate që ndodhen në vitet 2005-2009 dhe më pas kulmua në 2013, kur minister i brëndshëm, sa për ishte emruar Zoti Tahiri dhe pati atentate zinxhir me eksploziv. Pra ishte një ngjarje që tregoi ashpërsi, në këndvështrimin tim përqoi mesazhe, por edhe u zgjodh një zonë shumë e populluar që për fat të mirë nuk shkaktoi viktima, por mund të ishin shkaktuar. Dhe rasti i tretë, i cili në fakt nuk bëri bujën e duhur në media, është vrasja e Arben Mërkurit në Durrës, ose ai që njihet me Novkën Maneci. Arben Mërkuri ishte një personazh i cili dyshohej për përfshirje në atentate të rënda kriminale. Dyshohej për përfshirje në atentatin ndaj Edison Arizajt ose i njohur si Faqe Djeguri. Dyshohej për vrasjen e dy fish të Jugjinda Utajt dhe një oficeri policie Ervinda Lipaj, po në zonën e Durrësit. Dyshohej po ashtu për pjesëmarrje në atentatin e parë ndaj Marklen Hakës në Nikël, ku mbeti e vrar Halla, po ndërkohë shpëtoi Marklen Haka. Dyshohej po ashtu edhe për vrasjen e atij që njihej me Novkën Mont Çekiqi. Dhe në këtë sens, duke qenë një personazh shumë kompleks, me shumë dritije, me shumë lidhje me grupet kriminale, unë mendoj që ajo ngjarje
riformuloj botën e krimit në qytetin e Durrësit. Këto në këndvështrimin tim janë tre ngjarjet më të rënda që kanë dominuar vitin. Pastaj nëse do të hymë te korrupsioni, jo, do hymë, kemi momente më vete, kemi momente më vete se këto të bashkëlidhura janë, bashkë janë të gjitha këto. Krimi është bashkë me korrupsionin, me trafiqet, sidomos me trafiqet, kanë një janë bashkë, është simbiozë. Atëre, zotja Bilekaj, e keni të juar, të njëtin koment do marrë dhe nga gazetarët, por e keni të juar, u vra biznesmeni filan, 23 vjeç, u vra biznesmeni filan, 25 vjeç, u vra biznesmeni, dikur, kur u vra Escobari, tha e maj vetë, tha ishte një biznesmen, tha biznesmeni shuar, tha që ndimonte popullin e të gjitha. Ç'është kjo gjendje? U vra biznesmeni filan. Nuk është faj. U vra biznesmeni 21 vjeç. Unë nuk fajsoj median që i legjitimon këta, por fajsoj shtetin që i legjitimon këta. Këta legjitimon në vendarinë e tyre të përditshme. Më shikoni. Krimi ishte përfshirë aq shumë në politik deri në 2015-ën kur u bë ligji dekriminalizimit, sa ne u detyruam të bënim një ligj për dekriminalizimin. Sepse duhet të ishim kriminel nga parlamenti, dhe ikën kriminel nga parlamenti. E kuptoni në institucionet më të lartë të shtetit, në Republikë Parlamentare, parlamenti ishte me kriminel. Dhe çfarë ndodhi? Pas ligjit për dekriminalizimin, krimi është përsërin politik në përmjet dhe në administrat, në përmjet të tretve. Njerëz që përfaqësojnë kriminelet janë tashmë në parlament, janë dhe në administrat. Dhe në thënë ka një ndërthurje... Këta marrë pjesë kriminelet, sot kanë kompanit më dha dhe marrë pjesë në tendera. Kriminelet sot fusin para si aksionerë në kompanit e ndërtimin në kullat më të lartë të Tiranës. Tani, si mund, qëfar mund të themine, qëfar emri mund të përdor media për një njeri që dhjetë që i ka burimin nga bota e krimit, por që nuk kemi asë fakt që ta vërtetoj këtë me dokument, sepse askush nuk e heton, dhe e vetëm e vedhën që kemi është registrimi tim që KB si aksioneri gjithë bizneset në të rëndësishme. Pra, legjitimimi këtu bëhet nga shteti, ashtu si Escobari u legjitimua, u futë politik, pati influencë të jashtëzakonshme në politik. Po, bëhet deputet, pa kohë dhe i ku pasaj shkëti. Po, pra, ta që është këj vend këtu, ta që lije ka mund. Pra, kjo është, ne jemi në këtë situatë, ku kriminele sot kam pushtet. Ju e keni parasysh, u arestua Dumani. Motre Dumanit, dori fakti ishte në ministrit jashme. Ministrit jashme. Ministrit jashme, për në të institucionet si Ministrije jashme janë të mbushura me familjar të këtyre. Ishte një zonje cila punonte në Ministrin e jashme në një nga sektorët më të rëndësishëm të këti institucioni. Më të rëndësishëm? Punonte me të gjitha shkresa që vinin nga vëndet partneret të Shqipëris dhe konsiderohe njeriu thelbësor ose njeriu protagonistja kryesore sa i përket, pamarësisht se nuk u pranua asnjëherë nga Ministrija jashme, ishte personazhi kryesor që kalonte çdo dokument të klasifikuar apo me siglën sekret në këtë institucion. Dhe këtu bie dakord me... Në gjithë punën sekrete i mbulonte vllai këtu brenda dhe gjithë punën sekrete kjo jashtë. Thotë që gazetarët me të drejtë momentet caktuara i cilësojnë dhe ju thonë biznesmen, sepse sa herë zoti Rakipi futemi në qendrën kombëtare të biznesit dhe kërkojmë për një viktim, na dalin aq shumë kompani në emër të tij dhe aq shumë biznese sa e ka patur të pamundur në 22 apo 25 vitet e jetës që t'i bëj këto biznese, po do thot këto biznese, këto para kanë ardhur nga bota e krimit dhe janë legjitimuar nga shteti duke mbyllur syt, sepse ka patur vetë shteti interesa për t'i mbyllur syt për këto personazhe. Do të thotë këti 22 vjeç biznesmeni filan, biznesmeni 24, 25 dhe janë shfarë të rinj, biznesmen të gjithë i quajnë me këtë gjuhë, shteti i përmend me këtë gjuhë, zyrat e rëndësishme të shtetit. Zyrat e mëdha. Krimi e organizuar, pra ndaj quhet i tillë. Pra, quhet i organizuar në momentin kur ata e kthejnë krimin nga ordiner në biznes. Pra, cili është qëllimi, një nga qëllimet kryesorë, sepse të thënë qëllimi kryesor i krimit, të bëj para. Sigurisht. Të njëjtën gjë synon të bëj edhe i qytetari thjesht, të njëjtën gjë synon të bëj edhe i politikan. Pra, të bëj para. Çfarë i lidh kriminalët me politikanët? Pikërisht me interesin që kanë të dyja palët për të bërë para. Dhe ku do t'i bëjnë ato para? Do t'i bëjnë kurriz qytetarëve thjesht. Kjo është gjë që i bashkon të dyja palët dhe kundër këtyre tretëve. Tani vim te pjesa që thatë ju, mosha të reja. Krimin
e organizuar, e bërit të tillë, pra kaq të fuqishëm, kaq dimensional, pra që ne sot kur flasim për organizat kriminale, kemi parasysh që ajo nis në një kontinent tjetër pranë Amerikën Latine, vazhdon në Europë dhe kulmon në Gadisun Arabik, pra shkon në Azi, janë tre kontinente. Djem që para 20 vitesh unë i gjeja te rrugica lagjes. Ne i ndanim me banda rrugës Kavajës, banda rrugës Durrës. Ta kanë pushtuar një dytë në botës tani. Pra, këta janë shpërndar, nuk them që kanë pushtuar, po këta janë shpërndar dhe janë bërë kaq shumë fuqishëm. Dhe pse shkojnë aty ata? Shkojnë për të marrë me atë që është biznesi më fitim prurë sot në botë. Kush është kjo? Kokaina. Kokaina i ka bërë kaq fuqishëm. Prandaj ai është 22-23 vjeç, i mjaftojnë 3-4 rrugë. Jo nga këto të mëdhajat me banane, po me këto të vogla. Dhe ai më njëherë bëhet biznesmen, blej një lokal, hap një biznes tjetër, sepse në vetvete paraja që fiton, do jemi aty në momentet e portit. Paraja që vjen në këtë formë çfarë bën? Ti kërkon atë para pastaj ta investosh diku. Dhe prandaj ata bën këtë që janë. Dhe sot ne kemi të vështirë dhe nuk është e bëjmë me kastë, nuk e bëjmë me qëllim. Po s'mund ta mohosh, për shembull, të marr një rast, mbaj mend një nga ato banditët e vjetër, i cili u bë dhe këshilltar, u bë dhe përfaqësues i forcës politike, e shikoja në qendër Tiranës, e ti besoj mund ta kesh parë se aty ka qenë gjithkohës. Edhe kur erdhi momentin që ishte bërë ndryshimi i pushtetit në 2013-ën dhe pati një lëvizje atëherë në fillim, siç vinë gjithmonë këto qeveritë e reja, që do godisin krimin organizuar. Dhe vajtë të arrestonin. Vajtë të arrestonin për ta ekstraduar në Itali. Dhe më mend në atë kohë që pa hë ministri i brendshëm Zoti Tahiri, shikoi shumë mirë që arrestuat, po ai kini marr mirë masat që do ta ekstradoni apo jo, sa mund të dali ai. Në qoftë se ju nuk ekstradoni dot këtë, se keni vajtur direkt te peshku i madh, nuk keni për të ekstraduar dot njëri tjetër mbrapa, sepse këta lloj njerëzish ose matë mirë, merre mirë masën dhe godite, ose mos e ngatro, sepse dëmton edhe frymën që përçonte njerëzit. Çfarë ndodhi? Nuk e ekstraduan dot, jo ata dhe një tjetër, se ishin dy ata. Në bëhet fjalë për qytetin e Fierit. Nuk e ekstraduan dot. Por në momentin që ajo arrestua, cili ishte problemi i yllit, ai kishte të deklaruar yllin ja 500 ca njerëz që merrnin në rrogën tek ai. Pra ishte biznesmen. Ne kishte. Ai kishte uzin thoj. Po ai kishte, e ishte edhe më kombinat, shumë. Kombinat, kombinat. Ai kontrollonte çdo biznese të rëndësishme me firmën e kryetarit të bashkisë, me firmën e ministrit apo tjetër. Pra ai më nuk ishte një bandit i thjesht. Rasti që përmendi Klodi atë djalit nga Memaliaj. Pra a i kishte bërë një fermë atje, dhe kishte i biznes më të mirin e zonës. Plus, unë dhe kishte aty në lagje dhe kishte lokalin po më të mirë të lagjes. Pra, si mund t'i, si ta quash do të ndryshë atë? Kur, problemi tjetër është media, jo se si ekspozon, ne kemi ekspozuar ai shumë njerëz, sa unë edhe vetë në herë që ditem që si jemi akoma, do më thënë, të pa dëmduar. Por, kemi nuk është rrezik njeriu. Sot ylli sistemi i tillë. Ylli sot problemi është i tillë. Se po të rrezikosh natë atë ylli sot problemi. Rrezikosh edhe ti. Problemi është i tillë që nuk janë më ata banditët që dikur të vinin me Kalashnikov ose të merrni me shpulla. Sot kanë vajtur një problem tjetër. Ata marrin një studio ligjore, edhe ta çojnë në gjykatë dhe fitojnë dhe gjyqin, se të blejnë dhe gjyqtarin. Nga ana tjetër, ata i vënë pronarin. Kapin pronari, pronari ka gjithë ato biznese, s'ka nga shkojnë. Ata i vjen politikanit që kanë mikë dhe i thonë, se po na bën zhurmë këtu. Pronari, ata çfarë bëjnë? Pronari ka nevojë për likuiditet, thoj. Edhe jemi pastaj vim te kjo pjesa tjetër. Kështu që e kanë vetëm ata. Nuk është më ajo dikur që ne na vinin për ballë ata, dhe ti e kishe për ballë, e kishe mundësi edhe të negocioje, edhe ta njihje. Sot ti se shef atë fare. Sot ti nuk e shef. Pra, ai ka aq shumë forma dhe kush ja sjell të fuqi aty? Të fuqi asjet paraja dhe lidhjet që i ka me pushtetin. Se dhe pushteti kur i do ata? Kur kanë parare, se ta, ke parti në një kriminal të varfër që është me qeverinë. Burger i kalbën, i kalbë sot në burg në Shqipëri, janë vetëm kriminalet që s'kan para. Kush ka patur para dhe tarifa në gjukatën e lartë ka që fikse. 1 milion euro, letë kishe 4 burgimet për jetëshme, kishe qarë ferrën. Kush nuk ka dalë sot në burgu, nuk ka dalë se s'ka patur 1 milion euro. Atëre po dalim në një moment ju e thatë, nuk duruat dhe e thatë të parën. Në fakt, ajo është ngjarje më rëndësishme e vitit, po edhe disa viteve, thatë ju, sepse ajo nuk është vetëm një ngjarje e erët dhe e botës së krimit, por është duke deshte dhe si me një lidhje politike. Vetë kryeministri ju pohoi një bisa kom parë në një deklarim të tij që policia ka për të thënë
për Vis Martinajn, por duhen prova. Ishte një thënie, do me thënë, si kineze, paka shumë ambigue, do me thënë një gjep e pa e, edhe jo dhe po, do me thënë një gjep pa në një kuptim. Më ndoj që erdi, Ragimi Zotit Rama, më ndoj që erdi për shkak presionit mediatik dhe publik që po presionin, vinte por tani, për rastin konkret. Tani, çështë ka kaluar gjithë kjo kohë tani me mbetur në errësirë pa hedhur atë fallin që hedhim ne. Për secilin nga ju dy gazetarë shumë të njohur, a mund të di opinionin e secilit nga ju? Vis Martinaj është tani apo nuk është në këtë botë që jetojmë? Po që përgjigje të japim në ujulli, kur vetë shteti nuk e di. Por ne mund bëjmë një analizë mbi bazën atyre dhënave dhe atyre ngjarjeve që ne kemi mbuluar ndër vite dhe për shkak se si ne kemi njohur Ervis Martinaj në trajektoren e vet. Ervis Martinaj nuk ishte një personazh do si do i botës krimit, konsiderohej një personazh shumë kompleks, ishte një djalë i shkolluar, vinte me një background të mirë shkollimi, nga një familje shumë e mirë dhe vendosur në zonën e fushkuqes. Jo, të lutem, jam shumë serioze në këtë po them. Pra nuk vinte. Të lutem, nuk vinte nga bota e krimit. Pra nuk ishte njëri që nisi nga rruga. Nuk nisi nga rruga. Pra në qofse një personazh tjetër, nëse mund t'ju marr një rast tjetër dhe nisi dhe hyri në botën e krimit dhe u bë lider në botën e krimit duke shpërndar doza heroine apo kokaine, Ervis Martinaj erdhi nga auditoret e universitetit në botën e krimit. Dhe këtë doja ta sqaroja paraprakisht. Absolutisht nuk është qëllimi im për ta amnistuar. Un kam folur për Ervis Martinaj, kam folur gjithmonë hapur, kam bajë dhe kosto për atë punë. Por si e mendoj un? Ervis Martinaj është personazh kompleks për disa arsye. E para sepse ishte mbreti i një biznesi që qarkullon miliona e miliarda euro, që janë bastet. Do thënë, Ervis Martinaj nuk ishte njëri thjesht i botës krimit, ishte njëri me potencial të jashtëzakonshëm financiar. E dyta, ishte një njëri që kishte lidhje shumë të forta politike. Dhe këtë duhet ta pranojmë hapur. Do më thënë, ai personash filloi të goditej në momentin që u bë ose u ngrit fortuna për operacionin fundi marzis, aty filloi ngritja e ti, pra përplasja e ti me segmentet saktuara, për shkak të pushtetit financiar që ai kishte, filloi më pas të kishte edhe përplasje në botën e krimit. Dhe ngjarja e parë për cilën ai u dyshua ka qenë Elvis Doçi, që ishte një ndër njerëzit po ashtu i përfshirë në çështjet e lërave të fatit, një njeri i cili njihej për afërsinë e tij me ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe që nga ai moment Ervis Martinaj mund të konsiderohej zyrtarisht si një peshk i madh i krimit organizuar. Çfarë ndodhi më pas? Ervis Martinaj, në momentin që krijoi për këtë arsye hasmëri dhe përplasje, konflikte shumë të forta me disa grupe njëherazi, atëherë ai u vënë në shënjestër. Çështja është në këndvështrimin tim, pse kryeministri u detyrua të reagonte? Dhe po të shikosh leksikun ose mënyrën se si kryeministri ka reaguar herën e tij të parë për këtë ngjarje, ai thotë, i kërkoi policisë së shtetit që nëse ai është i vrarë, pra flet përpara për vrasje dhe më pas për zhdukje, ta deklaroj, nëse është i zhdukur, ta gjej dhe ta sjell përpara drejtësisë. Tani, bëjmë disa fakte. Ervis Martinaj ishte në shoqërinë e një efektivi policie, zyrtari policie, 3 ditë përpara se sa deklarohej zhdukja e tij. Pra, se ta shteti duhet ta jap përgjigjen. Është vrar, është e rrëmbyer dhe vrar apo ka bërë një skenim? Un personalisht nuk e marr këtë kosto përsipër se nuk kam asnjë provë deri tani. Sigurisht që Ervis Martinaj ishte një mendje gjeniale në botën e krimit dhe mund të bëjë dhe një skenim. Por nga ana tjetër, duke parë shqetësimin e familjarëve, duke parë faktin që llogaritë e tij bankare nuk ka lëvizur asgjë, duke parë faktin se sa të relaksuar janë kundërshtarët e tij shumë, dhe duke parë se çfarë po ndodh në botën e krimit aktualisht, kanë dyshime dhe dyshime të forta që mund të jetë mbyer edhe vrar. Por këtë mbetem e ndar në gjysmë. Tjetra, nëse më lejon. Ervis Martini ishte njëri që kishte shtrirë tentakulat në shumë institucione. A i po merte tendra së fundmi, a i po ngrinde ndërtesa, a i po ngrinde familja ti po ndërtonte një resort në zonën e Kunevainit. Pra, ishte një personazh kaq kompleks po në zonën e Lezhës. Dhe ishte një personazh i cili po kontrollonte gjithë aksin që nga Tirana, Fushkruja dhe Fushkuqja. Dhe gjëja tjetër që duhet thënë, mos harrojmë Ervis Martinaj ishte futur dhe kishte krijuar për shkak të
atyre historive që kishin bënë me lërat e fatit, kishte marrë, kishte dhunuar shumë kundështar të tij në këtë biznes. Ishte rasti konkret i vëllezërve Duka që u mori babain dhe u adhunoi. Dhe ata më pas u kundërpërgjigjën, tentuan ta vrisnin, duke qenë se dështuan në vrasjen e Martinajt, i vran krahun e tij djathtë që ishte ish polici Malko. Dhe në këtë kuptim, ngjarja e Ervis Martinajt do të jetë edhe për shumë kohë, edhe sikur të zbulohet nesër që ai e ka inskenuar këtë ngjarje. Ai do të zotrojë. Sikur të rezultojë që është rrëmbyer dhe vrar në të dyja versionet. Mendoj që kjo ngjarje do të vijojë të jetë kryefjala e medias, po besoj edhe vet policia, edhe vet politika do të jetë interesuar dhe është interesuar për fatin e tij. Tani zoti Hoxha, fill pas dukjes Martinajt njoftohet riapja e basteve. Është kjo një rastësi, rastësi cila ka plot, sigurisht, apo ali mund të lidhen këto dy ngjarje me njëra tjetër? Së pari ne duhet të gjejmë pse u mbyllën bastet. Dhe çuditërisht koha kur u mbyllën bastet përkon me momentin kur Ervis Martinaj u plagos dhe u arrestua mbas zgjarjes në blok në 4 nëntor të vitit 2018. Gjatë kohës që Martinaj ishte në burg, në publik dhe në media u shfaq një reklam, një kompani që quhej Bast Arena, e cila mendoi që do të kontrollonte të gjithë tregun e lojrat fatit. Dhe lojrat e fatit do kalonin nga sistemi që ishte me pika në çdo 10 metro, dhe i shifshe kudo, para shkollave, para xhamive, para kishave, ku sishin ato, pra do të kalonin në një sistem online, mënyrë që ato të kontrolloheshin më mirë nga organet tatimore, të merreshin në kontroll nga shteti dhe mos kishin këtë problemin që ishte shfaqur gjithandaj. U bë gati dhe ligji në atë kohë, se mbaj mend fare mirë, u diskutuat në parlament, pra u bë gati që bota lojrat të fatit, e cila deri në ato moment dominoi nga Ervis Martinaj, më mbaj mend një para se ndodhte ngjarja në blok, gjithsej në Shqipëri kanë qenë diku te 4700 pika bastesh, nga të cilat Martinaj kishte 2613 pika. Pra kishte më shumë se gjysmën e tregut, por më thënë si xhiro në total kishte edhe më shumë se aq. Sa edhe një herë? Ai kishte 2613. Në të gjithë vendin ai kishte 2613. Në gjithë vendin. Dhe nëse kujton në botrorin e kaluar, para botrorit të kaluar të 2018-s, ishte sponsori kryesor në reklama në të gjitha mediat pa preshtim. Në të gjitha mediat pa preshtim. Njerëzit që e kujtojnë, pike që në pashtë ishte edhe mbrem në emision sportiv, pyetja dhe atë emisionit që ishte mbrem, se e kujtojnë ata. Që kush ishte sponsori kryesor në të gjitha mediat? Ishte Ervis Martinaj dhe kompanitë e tij, se ishin kompani legale ato. Dhe lojrat e fatit, apo ato që kontrollonte. Pra me sa kuptoj, ju ishini të lidhur këtë. Pikërisht pra, Ervis Martinaj, historinë e tij me botën e krimit e ka nisur pikërisht për të qenë faktor në lojrat e fatit. Pra, Ervis Martinaj ishte bërë faktor i rëndësishëm para se të vinte majta në pushtet, para 2013-s. Pra, ai ishte faktor të lojrat e fatit. Në momentin që po ndodhte ndryshimi i pushtetit dhe pushteti i ri kërkonte të merrte në kontroll këto merrte, apo ti operacionet e para, ka morën ata, morën kultivimin e kanabisit, i ran operacionin qeshor të Lazaratin 2014. Lazaratin. Dhe operacioni fund i marrëzis i dhjetorit të 2013. Po, në gjithë vitin e parë. Pra, mjetet rënda. Po pra, se këto janë, çfarë janë këto? Janë narkotikët dhe bigjozi. Këto janë dy të ardhur kryesorë që ka mafia në gjithë botën. Po, po, po. Dhe ky ishte goditja që bëri pushteti i ri. Dhe pushteti i ri e ka nisur me lojrat e fatit. Dhe momentin para se të bëhej ky operacion i famshëm, Martinaj, duke ditur çfarë do ndodhte, tentoi të bënte një marrëveshje me ata që po vinin në pushtet. Pse? Se Martinaj njihej si lidhje e fortë e atyre që u larguan nga pushteti. Pra se djathës, edhe për traditës familjare, edhe për miqësive që ka baba i ti dhe farefisi ti dhe lidhje që ka i, sepse është në origin nga Martinaj i Malizi. Pra, është nga Malizi. Të gjitha këto... Shqiptari Malizi. Po, shqiptari Malizi është vendosur ndaje për mënda, sepse nuk është një personaj që erdi duke shpëndar doza heroina apo kokaine dhe u bë kriminele. A erdi nga auditori dhe u shëndrua në kriminele. Është një personaj i cili vjen pra nga kjo tref dhe familja, pra nga i shëritur. Tjetra, a i kishe lidhet forta me të djathën e cile ishën për shtetë dhe në të kohë. Shiko, ju më kotë, Martinaj, dy motrat e ti, babaj dhe nëna e ti kam baruar për ekonomi financë, të pest në atë familje. Të pest kam baruar për ekonomi financë, nuk di rast të dytë në Shqipëri, që ti jenë familjarisht, babaj që vjen nga Veriu dhe nëna që vjen nga Vërmiu, që janë të dy me që kam baruar për ekonomi financë.
Dhe pastaj fëmijët e tyre, Ervis Martina ka bërë 2 vjet në Itali dhe 2 vitet e tjera i bëri në Universitetin e Tiranës, sepse erdhën në universitet dhe motrat e tij dhe babai vet për të patur 3 fëmijë të bashkë dhe që vllajt kujdese edhe për motrat, e solli atë nga Italia në Shqipëri dhe 2 vitet e tjera i ka bërë në Shqipëri. Pra, ky ishte një boss i krimit i shkolluar, i arsimuar, ishte vinte nga i familje arsimuar, ai nuk vinte nga siç vinin ta tjerët që kishin prekur fundin. Dhe tjetra pse vite pyetje që bëra. Pra, ky që në 2013-ën kur shteti ose pushteti i ri tentoi të merrte lojërat e fatit, ai u detyrua të kundërpërgjigje dhe njeriu që ai goditi në atë kohë cilësoi si njeriu më i afërt që kishte sponsorizuar fushatën e ministrit brendshëm të asaj kohe. Ktu do kaloj pak. Dhe ta mbaroj të fjalë. Dhe që nga ai moment, Marti, duke mos u goditur Martinaj. Pra nuk u arrestua për atë gjë. Nuk u vu para goditjes dhe represionit që ka pushtetin tilla raste. Ai u bë ai që u bë dhe në 2018-ën, momentin që ai u arrestua, u fut kjo kompania që thash Bastarena. Dhe te Bastarena kush ishin? Ishte një person që është thot non grata, shumë i rëndësishëm. Po jo e këtej nga PD, ishte këtej nga PS-ja. Dhe ishin edhe disa personazhe. Kush ishte kë? Një nga ato personazhet non grata. Vangjush Dako. Ishte një. Merrej dhe gjujë me këtë punë. Një aksioner. Ai nuk merrej, merren paratë të çojnë atje. Se është llok me madhe. Leku thoi. Dhe Leku e thoi në etë gjithçka që çfarë bëri? Tu që ishin ndulimi. Po. Sepse edhe pse ishte në burg, Ervis Martina çfarë bëri? E detyroi Vangjush Dako. Dhe dy ortakët e tjerë të ti, të ulishin me njerëzit e ti, dhe ti pranonin në sy, të thoshin që ne nuk kemi mas të biznes. Sepse, di sfar i thonë ata, kur ullën, i thonë, po na hynit e buka jo, kjo është buka jo, kjo është biznes e jo, po na hishti buk në gojës. Kaq, dhe në këto kushte, Edi Rama i vëmë para përgjësis të kësaj situate, që ishte e pas gjithshme për të, duke e ditur se sfar përfajsoni lojërat e fatit, vetëm taksa shteti shqiptar merte 7-10 milion euro, nuk pagon dhe Ervis Martina gjitha, se ishin disa operatorë në treg, po vetëm taksa nga lojërat e fatit merte 7 milion euro në vit. Në këto kushte, që bëri qeveria shqiptare? Dhe ishin të punësuar nga 14.000 njerëz aty, që ngjelen pa punë ato. Qeveria shqiptare, ose më sa kryeministri shqiptar, pa lajmëruar askën, i ditë bukur, me qenë se është një që ai nuk e njeh, edhe nuk te ke para sugjerama një gjë kurse e njeh i bie shkurt. Edhe ai futi një firmë dhe 1 janari 2019-s e gjeti Shqipërinë pa lojëra fati. Dhe më njëherë un kam dal mbaj mend ditë hënë, nuk e mbaj besoj datën 24 gusht dhe kam thënë un nuk kisha asnjë informacion, por me intuit më shkoi mendja dhe thash, tani që i ka ndodhur kjo gjë Ervis Martinajt, shumë shpejt thash do kini zhvillime dhe të lojërat e fatit. Të mërkurrën kryeministri bëri audiencën me gjithë atë idi me këtë presidentin e FSHF-s që do lek për të financuar skuadrat e ndeshme dhe të pastra. Presidenti kush thua disë sikur? Armando Duka, një president kriminal. Se dhe Armando po, ai ishte ai e kërkoi parë. Fideli sigur e ka këtë. Po prit pra, Fideli është ndërlidhsi, po Armando doli që i mlodhi ato, se ai mendon që se këta janë. Ora kush do të futet aty tek? Kush ja di rëndësinë futbollit më ylli? Kush ja di sa vlerë ka, ka Basti? Pa ai që komandon Bastet, dhe ai që komandon Bastet është se sa mbaroi komandën botror. Është rëndësishmë që merrën me punët e topit këtu, i kanë marrë dhe pengore. Ai peti që kur kanë marrë peng më. Ylli, ai peti kur peng kinezët. Kur u vu në siklet, çfarë të them? Ylli, kur u vu në siklet Duka kush erdhi këtu? Erdhi presidenti i FIFA-s. I madhi Infantino. Po Infantino erdhi. Që e veshi dhe atë mesin tim me pelerin të zezë. Pra, parë në këtë prizëm, Ervis Martinaj, pas gjithëmërisht dhe fati i tij dhe historia e tij dhe përfshirja e tij në gjithë ngjarjet që kanë ndodhur gjatë kësaj dekade, duam s duam ne, ishte e lidhur me industrinë sepse është industri e lojrave të fatit. Dhe kur lojrat e fatit vërtet u shpallën të paligjshme, Ervis Martinaj nuk ju zvogluan të ardhurat. Ju rritën sepse tashmë nuk pagonte as taksa në shtet, po i merrte të gjithë fitimin për vete. Abilekaj, zhdukja Martinaj të soli dhe debate në skenën politike. Se ta shorë shumë mërë naive, të thua, ore, që shlidhje ka dhani politika me Martinaj. Duket një dhe bileja akuzuar financim fushata, shë gjera që bota e krimit shpesh edhe dhe tani e dikton fort pjesën e këtë. Këtë i ka thën diçka Tanoxha, kur e ka thën këtu të kjo studio, dhe një nga deputetet e Partisë Demokratike të ka shkuar ty, të ka thënë, nuk kam dalë deputet me ndimin e Ervis Martinaj, kam dalë vetë. Sepse Ervis Martinaj në qakun e Lezhës, ishte i vetmi që nuk bashkëpunoi me Partinë Socialiste në 2021-shin,
është e vërtet, prishi dhe, dhe mitingjet. Po, prishi dhe mitingjet dhe një sasi e madhe votash kaluan në favor të opozitës vetëm për ndikimin e tij. Sepse ndikimi i tyre në komunitet është shumë i madh. Duhet kemi parasysh ne do të referuar Escobarit. Escobari është bibla e çdo veprimtarie kriminale. Bibla e Themir. Domethënë krimin, bibla e krimit. Bibla e çdo veprimtarie kriminale, edhe mënyrën se si ajo shtrihet në komunitet dhe se si komuniteti fillon e dashuron, e adhuron atë përfaqësuesin ose kreun e bandës kriminale. Sepse ata fillojnë të bëjnë bamirësi. Ata ndihmojnë njerëz të thjeshtë, ata nuk kanë asgjë kundër njerëzve të thjeshtë, përkundër si trajtojnë si një si mundësi bashkëpunimi ata në të ardhmen e tyre, kupton? Nuk kanë asgjë kundër njerëzve të thjeshtë. Ata janë njerëz që aty ku vendosen duan të kenë pajtueshmërinë e gjithë, bashkëpunimin e gjithë. Po mjaftonin tonë të shohësh në momentin që luan. Që mos ndërhyj asnjë band tjetër kriminale në atë zonë. Dhe në atë zonë duhet të ketë gjithmonë mbështetje dhe adhurim për këta, për liderin. Urdhro. Jo, doja thjesht ndihmoja debati në momentin që ndodhi masakra tek mbikalimi i Fushkrujës. Ne kemi patur eksponent të njohur politikës shqiptare që kanë shkuar në familje Martinaj. Po. Dhe janë të filmuar me kamera sigurie, ka qenë një ceremoni mortore e cila është vëzhguar më shumë se asnjë tjetër. Pavarësisht se unë nuk kam një video që ta bëj publike për ta treguar, por kam informacion detajuar për mënyrën se si kanë se si personazhe të rëndësishëm kanë shkuar aty. Dhe tjetra, po ashtu, ka edhe një moment tjetër shumë të rëndësishëm. Unë kam biseduar shumë gjatë, zoti Rakipi, me Faik Martinaj, me Gjagjajnë Ervis Martinaj, cili ka bërë edhe denoncimin e parë në polici. Kam patur një debat, në fakt, pas ngjarjes. Kam patur një debat me të, sepse sigurisht ai kishte shumë humbje, kishte humbur nipin, po ashtu ishte nipi i dytë brenda pak ditësh, kishin patur goditje radhasi. Por ama i gishtin akuzës se ngrinte ndaj kryeministit vendit. A i tha që unë nipin ti me kërkoj vetëm të kryeministri dhe kryeministri është përgjegjës për zhdukjen e ti. Shtu që nuk është një histori e thjeshtë Ervis Martinaj. Ervis Martinaj, po të shikosh, dhe të kërkoj shumë diesën tonë dhe këtë fjali do them, po të shikosh tani tha pak më herët që bëri një loj marveshje me Vangjush Dakon. E dini kush është grupi kriminal që është hetuar edhe po hetohet dhe janë kontrolluar banesat për rastin Ervis Martinaj? Janë avdylajt e Shijakut. Avdylajt e Shijakut, të cilët në dosin e bushme 339, dilin në përgjime me Vangjush Dakon, për shidrirën e votës, pra për ta parë më në kompleks që është jenë. Është ka shkuar policia... Lidhje indirekte duhet jetë. Jo, së është lidhje indirekte, ato bërë marveshje më pas dhe Ervis Martinaj kishte lidhje direkte me Avdylajt. Dhe ishte fakt ky, nuk është se ishte një gjë hipotetike, pra ishin disa grupe kriminale nga njëra anë, dhe disa grupe kriminale nga ana tjetër. Po për të lidhur faktet, kur ata bërë marveshje për lojrat e fatit, fakt Ervis Martinaj kë kishte mbështetje ndër grupet kriminale, ishin Avdylajt, që sot janë po ashtu të dyshuarit kryesor si të përfshirë në ngjarjen e tij. Pra duhet i marrim gjitha në kontekst për të thënë që Ervis Martinaj në thelbi ishte një njerëz që kishte edhe miqdarmiq në politik, po ishte personazh që i kishte futur tentakula gjithandej. Për ndim debat. Për lidhje politike, edhe po thosht edhe Entoni pak. Shiko, në momentin që Ervis Martinaj doli nga qarkullimi, ai ishte bërë një armik publik. Ishte bërë armik publik sepse kishte prishur rregullat e lojës në botën e krimit. Kishte bërë shumë kundërshtar të tij, të cilët ishin dhe armiq ndër vete, të bashkoheshin, të bënin aleancë kundër tij. Ishte bërë problematik për pushtetin. Qeveria është në mandatin e tretë dhe nuk po arrinte dot me mjetet ligjore të përballej me Ervis Martinaj. S'kish ai bënte më. Ta nxirte nga loja. Nuk kishte ai bënte më. Kjo qeveri e kishte armik dhe në fushat elektorale, edhe gjatë aktivitetit saj, edhe në programin e saj, po i quajnë thonjse. Ervis Martinaj mori guximin dhe i vajti i kryeministrit më tek shtëpia. Rregull, dhe ne dim sa trim është ky kryeminist që është sot. Asim troç. I vajti më tek shtëpia. E bleu shtëpinë, shkoi aty tek shkoin Surrel dhe i bleu dy vila dhe ishte gati po merrte tretën dhe donte ta merrte gjithë atë zonën aty, po të kishte vazhduar akoma dhe filloi të jeton, vendosi familjen aty. Domethënë në fund ai mund të blinde edhe shtëpinë e Tiranës. Vendosi, shiko, vendos, kishte nevojë blinde e Tiranës. Edhe mund ta bënte. Ai nuk kishte nevojë ta blinde se me ai sa para kishte ai aty, nuk kishte problem ta blinde. Ai donte të blinde kryeministrin, s'kishte nevojë blinde. Më mirë, po. Por se kryeministri vlen më shumë se sa shtëpia. Ai mund të shitë shtëpinë pastaj se jo vetë nuk do shitej. Ai që ka betonuar atë, unë Antoni e njoh. Ai që ka betonuar atë shpinë atje, unë e kam pyetur çfarë ndërtesë është ajo. Nuk e dija që i betonuar ai, por rastësisht e mora vesh.
Edhe i pyes, rria për ditë më ato, i thash, ora, ti e ke bëtë, unë e kam bëtë nuar, thaj. Dëgjonte Berishën që thoshte sultan, ajo Saraje dhe sultani dhe pyet. Po se Baj Montani e fitova atë ndeshjen me ça Saraje është aka? Ndeshjen se kanë qenë duke luajtur në një lokal që ne rrim gjithmonë, fitove ndeshjen apo jo? Ça? I them ti, po fliste Berishën, thoshte Saraje, Saraje, Saraje aty. I ka bërë carapulje ku diu. Po ç carapul tha këtu ata unë e kam bërë, tha lek mi ka dhën filani, ishte edhe biznesmen të tjerë. Po kush i thash ç'a? Ore i puntorësh është bën atë punë. Dhe i thash ore ç'a ndërtimi, ç'a strukturë është ajo? Se jam kurioz, e shikoj nga jashtë. Shtëpia e Vis Martinit. Ore, shtëpia e Ramës. E Ramës. Dhe pyet ç'a strukturë është ajo? Jo, biseda ka qenë dash gjatë. Do ti ta mbaroj se ma lumi. Ta mbaroj, ta mbaroj. Dhe i thënë, po ta tregoj me kontekstin. Çfarë strukture është kjo? Dhe ai më thot, është një depo uji, se ka bërë shumë ndërtime. Është një depo uji, nuk ka dritare, thot. Ka vetëm atë pjesën sipër të hapur dhe ka edhe derën poshtë. Po, ekstravagante. Porta është beton. Kontemporane është. Është beton special. Të njëjtën cilësi betoni e ka vetëm kisha ortodokse ndërtuar në qendër Tiranës, që është godina më e fortë në Tiranë, në kryqytet. Dhe ka përqendruar më gjatë. Unë besoj se arkeologët mbas 3000 vjetësh ato do ta gjejnë të paprekur. Pra, dhe boja që ajo ka, kush e shikon nga jashtë, ishte hedhur që në beton, që në derdhi. E përmenda thjesht detaj, për të thënë që Vis Martina, edhe pse ajo duket si një bunker i paprekshëm, pra ajo që quhet Saraj i kryeministrit, Vis Martina i vajti mua aty dhe ishte më lart se ai në kodër. Dhe Garda e Republikës ishte e detyruar në atë kohë ka qenë rruga pa ndriçim, ku shkoi për Sorel, dhe Garda e Republikës në atë kohë ishte e detyruar të bënte shumë kujdes sepse lëviste kryeministri me tre makina të eskortës, lëviste dhe Visi me tre makina të blinduara që shkonte në shtëpi. Dhe ajo rruga duke qenë ngushtë dhe me kthesa, po të përplaseshin me ndonjë cep, njëri kalonte, tjetri skalonte do hapte rrugën. Parë në këtë prizëm, me Visin që i vajti aty, me një incident që ndodhi aty dhe me Gardën, Visi u bë shumë shqetësim për kryeministrin, se erdhi mu tek dera shtëpisë. I erdhi mu tek dera shtëpisë dhe atë guxim deri në ato momente nuk e kishte marrë njëri. Po unë besoj që Vis Martina në atë kohë ishte në eufori dhe nuk e mendoi që një kryeministër është balena në oqean. Nuk është thjesht një peshk i madh. Prapë me këtë që tregon ju, duhet që Vis Martini duket dhe balena mos i barabart i dyti o, në Shqipëri. Ky është gabimi. Ai ishte mos i barabart me kryeministin. Ai ishte shumë i dyti duket ky. Ylli ishte shumë egoist. Kryetari i opozitës, kryetari. E donte kryetari i opozitës dhe donte po dhe më shumë. Ylli e donte shkëlqimin, është një personazh atipik në botën e krimit të organizuar. Është atipik për shkak të lidhjeve që ore nuk ke parë një botë. Ata 18 atipik janë. Po jo, ky çka ka të veçantë nga këta? Këta të tjerë ti nuk i shef. Kurse ai ishte çdo natë në lokalet më të njohura të Tiranës. Ishte aty, ishte prezente. Këta të tjerë ti nuk e di se ku rrinë. Kurse ai ishte mund të qendër Tiranës, i kishte zyrat mund të qendër Tiranës, mund mbrapa piramidës, ai nuk fshihej. Pra, dallimi i tij në krahasim me këta të tjerë është që ai zgjodhi rrugën duke si, po them si John Gotti, se John Gotti kishte qejf të dilte në media. Dhe ai ishte shumë i ekspozuar dhe këtë ekspozim ai e bënte me kast, ai e shijonte ekspozimin. Pra, ndyshe, madje edhe kur i ndodhi ajo që i ndodhi, ai lëviste me tek person. Pra ai nuk u ruajt për asnjë moment. Nuk u ruajt. Ai kishte ai shumë vetbesim dhe këtë kush ja sillte gjithë euforinë. Aftësia që kishte ai për të korruptuar agjencitë e zbatimit të ligjit. Ai harroi një gjë, që sado të korruptonte ai policë, drejtora policie, prokuror gjykatës, shteti korrupton kryeministin, korrupton më shumë se ai, se është ai që e emëron. Qartë. Dhe një moment shteti vendosi gjithë ata drejtorët e korruptuar, gjen një më të korruptuar se korruptuari dhe u thot atyre që të shpëtoni veten, do mdorzoni atë. Dhe kështu i ndodhi. Jo më kot unë ti përmenda në fillim, brenda një harku kohor, ju vra djali Xhaxhajit në datë 17 korrik, ju vra dhe u tentua miku i ngushtë në datën 22 korrik dhe shteti nuk reagonte. Dhe shteti nuk reagonte. Fare. Çfarë bëri shteti në radhë? S'kish nevojë që shteti të vinte të bënte si në Kolumbi që të bëj bashkë dhe të krijonin Los Pepes. Por në Shqipëri, shteti mbylloi syt dhe e la atë për ballkun e ushtarëve. Kjo gjë ka ndodhur vetëm me Haklajt Tropoj. Qeveria socialiste i la Haklajt për ballkun e ushtarëve dhe ata qëruan e sapet me atë. E njëjta gjë ka ndodhur me Ervis Martinën. Tani nisa për ta thënë ju diçka po, të tjerë. Se ka lidhje me këtë. Në fakt është e vërtetë ai rrëfimi që puntori i ka thënë për vilën e kryeministrit. Sepse me sa mbaj mundun... Punto, një nën kontraktor, një nën kontraktor. Ishin duke luajtur një loj domino, edhe me thënë drejten, kur nuk e kam suar, dhe ndaj e pyet Atanin kush e fitoja të lojnë, se debati ishte aq interesant, po dhe loja ishte shumë interesante, kështu që me qënë sërë shpundit mund të e thotë. Do them dhe një detaj tjetër për Ervis Martinajn, kjo ishte thjesht përplotësuar vërtetësinë asajt. Ervis Martinaj kishte një si loj mënyre të vepruari shumë çuditshme.
Për para se shkonte në Surrejla, in fakt pati marrë një zyrë që për vite me radhë e ka patur kryeministri, pra Zoti Rama, në kohën që ishte në opozit, në një nga ndërtesat kryesore të Tiranës. Ka marrë dhe zyrën e ti të parave? Po, zyrën e ti, dhe ky është fakt publik. Pra, a i ka menduar, që një ditë për të qënë korrekte, të lutem. Shukosjenca e sonte drejtë zyrës. Zoti Rakipi, se për njerëzit i dëgjojnë këtë gjëra, thonë, këta gazetarët zyrët jenë mirë se e thonë këtë gjë. Ka kontrata që raje me kullën në mes të Tiranës dhe ka pamje filmike të Ervis Martinajt i cili ka hyrë dhe ka dalë për muaj me radhë pasi është liruar nga burgu në atë zyrë. Pra për të treguar që ai kishte krijuar një rreth vicios dhe po vepronte, mund ta kesh sotë, nuk e di. Por di që në atë kohë. Dhe kur vajte policia, mos u arrestua, por ashtu kur vajte policia, aty gjetin kasafort, domethënë që nuk e lëviznin dot. Sigurisht ju bë kontrolli mbrapa e nuk u gjet gjë te kasaforta, por po them që ai ishte shumë i kujdesshëm për të demonstruar statusin që gëzonte në shoqëri. Pra, dhe statusi që ai gëzonte, ai e demonstronte me fuqinë publike. Pra, ai ishte në vendet ku rrinin biznesmenët më dhej, ku rrinin politikanët më dhej, ku ishte aktiviteti kryesor i biznesit. Ai ishte në ambientet ku qëndronin politikanët më të rëndësishëm të vendit. Si ka mundësi që ai gjende gjithmonë aty? Ai gjende aty jo rastësisht. Ai gjende për të treguar atyre statusin që ai gëzonte, aftësin që ai kishte për të qenë aty, pra ai nuk shquaj se ishte vetë vrasës, mëse, nuk ka bërë gjaj me dorën e vetë. Jo, nuk e ka bërë këtë gjaj. Jo, ai... Se, ka plot të tjerë... S'kishe nevojë, ka plot të tjerë që ka që shumë trima se ai. Kur flasë trima, që vetëm plumbi i këtë mbrapa. Trima të qartur, shu Por, në rastin konkret, ai krijoi një sistem të gjithë, dhe ai sistemi e mbajti në këmbë deri në momentin kur i doli nga kontrolli. Dhe sistemi, e disi ndodh thylli, është i punë e këtyre iPhone-ve që përdorim ne. Ai ishte iPhone, pra ai ngeli iPhone 10, ndërkohë kishte dalë iPhone 13. Dhe në momentin që i deli iPhone 13, automatikisht, ai kompania e iPhone-it, e rëndon serverin e 10-ës që ti të shkosh të blesh 13-ën. Dhe pushteti s'kish më nevoj për iPhone 10-ën. Bleu iPhone 14-ën, sa ta dim për para që do vi, dhe sot ne kemi të situatë që kemi. A di që po shkojmë në një vit me numër më të vogël të vrasjeve? Si po shkojmë? Po pse? Sepse nga gushti dhe mrapa, ndodhi kjo që ndodhi. Ndodhi pra, me numër numerikisht po thoni, jo të lutem numerikisht, sepse sa i përket mënyrës së organizimit, se mendoj se ylli bëhet shumë ky diskutimi. Jo, unë do t'i them teleshikuesit që në këtë vend ku jetojmë, në këtë fund viti, t'i them që në këto 32 vjet, shiko çfarë sistemi demokratik të fuqishëm kemi ndërtuar. Po kanë ku Lviz Martinë për shembull, është nga njerëzit jo vetëm njerëz më të fuqishëm të vendit, por Lviz dhe gurë të gurë të rëndësishëm të... Por e kishte sponsuar shkrimtar, media, sponsor, romane, studime mbi traditën dhe kulturën. Por po të hapet ndonjëherë ai defteri, defteri pa qenë thosë. Nëse ju e shkoni se nëse hapet ndonjëherë ai libri i tij llogarisë ylli, më them ato që kanë nxjerr hakerat e Iranit, do duken çu lodra kalamajsh. Po të hapet ai defteri i tij, un kot kam parë një operator shumë të vogël se ai lojrat e fatit. Një herë kam parë librin e atij, edhe pse ja kërkova, më thotë më jep se si jeton maj shkreti, dhe atë historia e Shqipërisë në këto 30 vite, nuk është kjo që themi ne, ishte te defteri atyre. Ishte tek libri i llogarisë atyre. Për ne po them që libri i llogarisë i Ervis Martinaj është një si them, është prova më e qartë për të dëshmuar se çfarë ka ndodhur në këto dy dekadat e fundit në Shqipëri. Si në ekonomi, si në politikë, si në skenën social shoqërore. Atëre, fare shkurt publicitet dhe rikthehemi te pjesa e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni, që mjaft interesant. Mjaft interesant, por që pjesë ndërmuese, një pjesë mirë të gjërave ne i dim, i shikojmë, i ndjekim për përditshmërinë tonë. Të kalojmë tani në një moment shumë prezent në të ne. Po thuaj se kaq prezent sa momenti i parë. Trafiku i drogës vion me ritme të larta. U kapën sërish nga arkesa me kokainë, me arka me banane në portën e Durrësit. Tani, me vijat të përgjithshme, se do të unë do ju bëj pyetje konkrete. Zoti Hoxha, ç'ndodhi tani?
Se pam për shumë që u kapën këto. U kapë bërën, pasaj me vonë do pjosim edhe për këtës fjerit. Por, u bëdhe një shpallin në kërkima, nuk e di. Dhe në fakt, që ka ndodhë? Që ndodhë, tani? Yli, ne folëm për një nga degët e forta që mban botën e krimit, deri tani. Folëm për lojat e faktit. Trungu kryesor që mban botën e krimit organizuar sidomos, është trafiku i narkotikëve. Pra ne kemi thënë të parë, të dytën dhe të dytën kemi thënë të parë. Një nga shtyllat. Ky që nisëm tani. Tani, në momentin që flasim, e ar trungu që mban botën e krimit organizuar në këmbë, pra të pemës, pemën e madhe që kemi ne. Është narkotrafiku dhe te narkotrafiku janë ndarjet, po kryesore është kokaina. Dhe ti po flet pikërisht për dhe po mpyet për kokainë. Po. Kokaina vazhdoi të rritet gjatë i vitit në Shqipëri, tregoj se për fatë keq, shteti jonë nuk e ka mundësin të përbalat me të, nëse fiton në një betejt vogël, lartë e poshtë, po është ta që e vogël, që ndikon fëthjesht në... Para mundësis do të temi vullneti, pastaj mundësia është... Vullneti, pastaj është... Vullneti është më rëndësishme. Vullneti shkon në simbiozë me çmimin e bananës. Është produkt që nuk ka bord. Gjitha e kriz, banani që e produktet kërësore dhe të domosdoshme. Edhe foshnjët sa po lindin, dhe deri të pleqt, të i di ju li, bananën e kam prioritare. Bananën. A pati bord për bananën? Jo. Pse s'pati bord? Ndërkoj që për çdo kontejner të ardhën nga Amerika Latine, u rrit minimalisht me 3.000 dolar kosto. Çdo kontejner, 3.000 dolar. Bananën e vazhdo ullje. Ministri pje kur shkoj... Ska në vërë bord. 2.000 lek misri. Po, s'kisht e bord. Si ka mundësi. Ndërkoj që po thuaj të gjithë pronarët e kompanive të mëdhatë bananëve në Shqipëri, ose janë burg, ose janë kërkim. Atire, si ka mundësi që kjo është një produkt që vetë regulon tregu, dhe është produkt që qëndronë me të shpim ka ishtë lirë. Shë kokaina. Dhe kokaina, gjatë i viti në Shqipëri, emisioni parë që ne kemi patur këtë vit të këty, ka qenë dhe Klodi, mëse kujtoj, ka qenë pikrisht banania dhe nga rkesa brënda bananës, si shë kokaina, dhe po e mbyllim të vit, po me banana. Ajo që duhet të them, se përse... Fakt, se të trafikut po e mbyllim me ple organikë, jo, flas me... Banane plus... Flas me... Plus ple, se duhet të themi këtë gjë. Ple organikë plus kokainë. Plus kokainë, po. Banane plus kokainë. Ajo që deshët të them, mylli, është kokaina. Gjatë i viti, a e minimizuam në kokainë në Shqipëri? Jo. Kokainë, vetëm që u fuqizua, po parat e ardhura nga kokaina, sot janë një nga burimet kryesore për fat keq, për fat shumë të keq të ekonomisë shqiptare. Dhe besoj fort nga to që kam parë gjatë i viti, nga to që pash në Amerikë Latine, nga jo që pash në Dubai, që edhe projekte dhe mëdha që ka qeveria në vijim, janë projekte që synojnë të fusin brënda, të integrojnë këtë paran që vjet nga kokaina. Duan që kjo paran... Amnistia të vati, fiskale. Jo vetëm amnistia, porti dursit. Do mbrinë, do mbrinë, se kemi pyeti. Kemi pyeti. To para që vinë nga kokaina, ylli, janë aj shumë, sa edhe në Dubai ja kam parë hajrin. Kështu që parë në këtë prizëm, dhe të vite të japë të pyetjes që më bëre, definicionin e fundit, është që kokaina, në qoftë se po e vlerësoj me nota, në qoftë se nga 1 deri në 10, në qoftë se vjetë kokaina vlerësoj me notën 7, si vjetë kokaina ka shkuar të nota 9, dhe se qëfar ka bërë kokaina gjatë i vitit dhe qëfar do bëjnë në vazhdim, do të ashojim hajrin në fushatën elektorali që kemi në zgjedhjet e 14 maj. Do të qikosh se qëfar do të bëjnë parat e ardhën nga kokaina, që do të apërmbysin si sicilizma në ashtë. Do të ahedhin votën, do ati lartë. Do të ahedhin votën më lartë se uj i Shatërvani që ka pas ndërtuar Ramizani. Ska më uj, ka votë lartë. Ska më Shatërvani si ato që bëndë Ramizani. Objektivin e ka thënë, duan të 61 bashkit. E di qëfar më shqeson ylli? Pra për të 61 da, pa i dërzuar Saliu Veta. Unë nuk besoj 61, po morë ato kërësorë, ato të tjera. Objektivi. Tjera t'i falin alë. Se unë s'marrë vesh me thënë drejtën nga politika, kështu që ajo që farë më shqetëson në fakt e kam thënë dhe kemi rastisur... Jo, vesh me se t'i ke parë se qka ndodur. Jo, se qka ndodur pa tjetër e kam pa dhe shohë për ditë, po për qënë korekt me faktin si gazetar fakti që janë. Po. Kemi qënë në fakt unë dhe në toni, po edhe ju në emisionin tuaj në që se mbani mëndë, kur në Fier, në Frakull të Madhe, u sekuestrua sasia e plehu organik. Po, do t'a bëjmë dhe atë, po, qëfar do atë të teme? Se kam akoma këtu,
Okej. Okay. Te kjo, banania. Mos na ik banania se ka dhe atë këngën e atij. Po te banania do kthehesha. Shkredit ajo kënga Dashnordikos. Dashnordikos që këndohet ajo, kënga madhe shumë ajo. Po ai se dinte i shkredit që banania do vinte në këto kufi, ë? Kur e ka bërë këngën. Mos e shkel dhe mos e hiq tani, është ylli. Policia se dua të dalë në një moment shumë të rëndësishëm. Se këtu arrestohen dhe ndalohen njerëzit që trajtojnë ose kanë u kapet fare pak. Lënd narkotike, kryesisht kokainë apo heroin. Policia deklaroi se e shpallu në kërkim Trifon Murataj, pronari Banaking. Por më pas nuk dëgjuam më për këtë gjë. Ç'a ndodhi? Ma, u tha një gjë aty dhe kaq. Ç'është ky vend kështu? Por nuk është arrestuar zoti Murataj, kështu që besoj është në kërkim aktualisht. Dhe ky është problemi madh në këtë vend, zoti Rakipi. Sa herë kemi raste të trafikut të sasive të mëdha. Ç'a vendesh? Nuk di ta them, për sa kohë është në kërkim, nuk mund të jap një përgjigje për këtë gjë. Në Shtetet e Bashkuara thotë tani. Po, aty është një person. Ti ka zyra apo ti ka? Edhe zyra në Amerikë. Po, në Amerikë. Po ne me Amerikën s'kemi raporte. Po ish biznesmen në Amerikë. Po na ku e kërkojmë ne ose? Këta mos e kërkojnë në Amerikën e Jugut. Është shpallje e kërkimit ndërkombëtar. Ai nuk është shpallur kërkim ndërkombëtar. Ai është shpallur kërkim policor fillimisht. Policor. Kështu që në këtë do të thotë që është kërkim vetëm në Shqipëri. Po. 32. Ka disa procedura zoti Rakipi që shkosh në kërkim. Jo që ta kuptoj populli se edhe unë nuk i di mirë këto. Dhe ky është problemi më i madh që kemi hasur ne. Sa i përket çështjeve të trafikut të drogës, cilat janë çështjet e trafikut të drogës? Policia e shtetit ndërhyn në portin e Durrësit dhe nuk e lën ngarkesën të vijojë dhe shkojnë destinacion, që është shumë thelpsore. Ndërhyn dhe nuk e lën. Policia e shtetit ndërhyn dhe arreston vetëm ca shofer, ca punonjës të doganës, ca punonjës të atyre shoqërive që punojnë aty, dhe ca njerëz të thjeshtë të cilët nuk kanë në këndvështrimin tim asnjë lloj lidhje me trafikun e drogës, po për të krijuar atë që quhet grupi i strukturuar kriminal, policia për të mos hapur petët e lakrorit dhe për të mos shkuar deri në majë fare, çfarë bën? E ndërpret aty zinxhirin. Pra kap ato tre njerëzit e parë që gjen aty, dy kanë në port, një tjetër e gjen me do e mos, krijon grupin e strukturuar kriminal, paketon atë dosje hetimore dhe këtu mbaron e gjithë historia. Dhe ky është shqetësimi më i madh që ne duhet të ngrem. Se ju folët për rastet me banane dhe ka patur realisht sasi të mëdha. Po të gjitha sasitë e ardhura me banane, po t'i kapi me rastin e frakullës që ju më thatë se do ta kemi më vonë, do të flas me detaje sepse tani kishim këtë shoferët pas një minutë. Po. Po jo vetëm shoferët. Në fakt këtë çështje i marrin dhe jo transferojnë, ja u transferojnë prokurorive apo gjykatave poshtë fare. Pse s'merret spaku me këtë punë? Se kjo a është një nga problemet më të rëndësishme të vendit. Trafiku i kokainës, po? Iko, a duhet të merret, a është spaku gjykate posa kështu prokurorie posaçme që duhet merret me një problem shumë të rëndësishëm ka vendi. Ndaj po ju sqaroja. Duke qenë se zinxhiri i trafikut ndërpritet një moment caktuar. Këta e konsiderojnë si një histori të thjesht trafiku dhe nuk e konsiderojnë si grup të strukturuar kriminal. Nëse ju kujtohet rasti i Arbri Garden ose Arbër Çekaj, që u konsiderua, reagoi ambasada amerikane, po u konsiderua si peshk i madh, në fakt është sasia për këtë, më e madhe. Se nuk thot për këtë Banakingu një. Nuk ka reaguar, në fakt duhet pyesim ambasadën, mirë që na e dërgova në mendje se mund të bëjmë. Po pyeteni ju gazetarë që merreni me këtë punë. Pyeteni një herë. Patjetër. Pasi edhe Yuri Kim thot ambasadori i shkëlqesisë së saj thot ndonjë gjë për këtë punën e madhe të drogës. Duhet thot besoj për sa kohë ka reaguar për rastet e ndeja në Tiranë me zyrë. Do me thënë që janë të shqetsuar. Janë. Duhet kemi parasysh deja ndërhyn, kur shtetet e bashkuara... Ose shqetsuar deja më shumë se sa shtetet e bashkuara. Deja, sektorin kryesor që mbulon, pa. Ka kokainën dhe Amerikën Latine. Mos e janë shqetsuar në Amerikën Latine, po marim shumë se në lejon licenca. Dhe ka, deja i ka kërkuar departamenti që të ketë zyrë Shqipëri. Po pra, deja. Se ka raste kur departamenti i kërkon no, deja si të prezente. Në rasti konkret, është deja që ka kërkuar të hapi zyrë Shqipëri. Deja ndërhyn vetëm në rastet, ndërhyn në një vënd, vetëm në rastet kur preket shteti Amerikan, kur sasije e drogës prek shtetin e... Shtetin Amerikan. Ose kur është aq i madh problemi sa duhet të rrezikon interesa më të mëdha se interesat lokale. Futet i njeh të drejtën vetes, të futet në një territor tjetër dhe bën marrëveshje dy palëshe me çdo vend, vetë që në momentin që preket shteti amerikan, sasia kalon nga Amerika, ajo mund të ndërhyjë tek vendi i origjinës. Hapja e zyrës në Shqipëri është një ngjarje shumë e rëndësishme, sepse ata kanë pasur zyrë që mburon Europën për investigim.
Hapi e zyrës e Shqipërisë është një ngjarje shumë e rëndësishme për keq, kuptohet? Tregon që niveli këtu është aq i rrezikshëm sa ata kanë tërhequr, ka tërhequr vëmendjen e ideas aq shumë sa ata kanë hapur zyrë Kastile për Shqipërinë. Niveli i trafikut është aq i madh sa nuk dihet a përfshihet Shtetet e Bashkuara në këtë trafik apo jo. Ky është problemi. Qartë. Po të shikojmë rastin e fundit, zoti Rakipi, rasti i Plehut. Atëherë jemi pikërisht viti u mbyll me kapjen kokainës në Fier. Po, rreth 4 me thas me plek kimik. Ishte një zgjidhje zgjidhje originale, kjo mjaft interesante. Iku Banania nga skena dhe aty dilte një njerëz që thoshte si ku Banania. Ishte edhe ekstremist. Po përdoren the rrugë të tjera vetëm Banania është aty gjithmonë. Domethënë plek kimik të cilin e përpunonte ish kryetari i komunës së Fragullit, një militant revolucionar i zotit, që bërtiste. Nuk ishte vetëm një ishkure komunar, ne kemi qenë në emisionin tuaj dhe ndaj Enisa për ta thënë, ai ishte një personazh i cili kishte punuar për vite me radhën policinë e shtetit, ruante lidhje shumë të forta me zyrtarët e policisë së shtetit dhe të institucioneve. Unë kam disponuar një pjesë të madhe të asaj dosje hetimore pasi kam dalë nga emisioni juaj, sepse më pas filluan edhe arrestimet, pati edhe masa sigurie për persona të arrestuar. Viktor Çervanaku dhe po e them me siguri të plot, këtë mënyra se si ishte përgjuar nga prokuroria e posaçme dhe në rastin konkret autoritetet shqiptare ishin të detyruara të ndërhynin, sepse ishin autoritetet malazeze të informuara, ishin autoritetet greke dhe ishte deja amerikane në lojë dhe edhe interesuar direkt që kjo sasi të kapej. Mënyra se si ai fliste në telefon dëshmonte për një siguri të jashtëzakonshme dhe një garanci të jashtëzakonshme. Për shembull, në një nga përgjimet që ai flet me një agent doganor, i kërkon që të nxitoj dhe të bëj gati dokumentat e Plehut dhe e reklamon Plehun me krenari dhe thot djali im ka sjell ple të mirë sepse ne do marrim këtë ple do ta shesim me sasi të vogla. I thot ai po sa ka sjell, po thot ishte ple kimik apo jo? Ishte ple organik i cili ishte brenda cilit ishte tretur dhe ishte ishte përzier. Organik apo ple organik nuk që përdoret për lulet. Ishte ple artificial që përdoret për pleun organik. Organik. Pra që në rregull, po plerat kimike pleun organik zënsojnë. Edhe ato në rastin konkret, edhe fizionomin, edhe pamjen, pra nuk hynte te superfosfati, te nitratet. Po kemi pamjen e kive, bëm mbulimin. Po. Aha, jo vazhdo, vazhdo. Jo, këtë dua. Jo, jo, un komunikoj me regjin të Frakullës. Plehu i luleve ylli për ta thënë që ta kuptojnë njerëzit, pra nuk ishte ple kimik i bardh ose që është kafi, ishte ple lulesh që përdoret për të mbjedh lule. E qartë, nuk ka rëndësi. Dhe ishte vendosur brenda asaj ishte vendosur. Po çfarë dua të them? Po kokaina shkrije aty. Jo, ishte e përzier aty dhe më pas kimisti i kolumbian që do të vinte, ndahej. Po ku dua të ndalem? Se në fakt nuk dua të ndalem vetëm tek rasti për mënyra si ishte përzier se ata kimistët janë të zotët e punës dhe e bëjnë. Mënyra se si Viktor Çervanaku fliste në telefon, sepse ky është rasti tipik që ne kemi mundësinë të dëgjojmë edhe të shikojmë edhe gjumë se si flasin trafikantët, a i thoshte djali im ka sjell ple të mirë. I merte vllajin më pas, a i që kishte porositur drogën, se ishte i gjithë familja e përfshirë në trafikun e drogës. Thoshte, dëgjo, duhet arruar si sytë e ballit, se kishte rënë shinjën atë përpara se sa çkonte kimisti kolumbian. Dhe duhet arruar, thoshte, plehun si sytë e ballit. Kishin marrë masa për ruajtjen me armë të lëndës narkotike. Madje kishte raste që grupi kriminal kishte qelluar me armë për të trembur kundërshtarët. Kishin shkuar deri aty sa të ndërhynin, madje ishte një moment edhe qesharak në thelb, sepse njëri nga punonjësit e doganës, zoti Rakipi, kishte kërkuar, për faktin që i bëri shpejt procedurat, kishte kërkuar si shpërblim 4 thas me ple. Dhe në momentin që kishte marrë 4 thasët me ple, se këto janë shqetësime që duhen ngritur për të emrave, tani trafikantët e dyshuar ngrinin shqetësime njëri tjetrin dhe thoshin, ore mirë që e mori ky plehun. Problemi është që do t'i thahen ullit se brënda plehut kishte kokain. E kupton, do me thënë... Sa i nuk është pleh. Sa i nuk është pleh, është kokain dhe ka marë kokainën. Pra, deri këtu kishte shkuar puna. Dhe gjëja tjetër që duhet vën theksi dhe duhet vën pikat bi, është fakti që sa her ka sasi kokaine që kape në Shqipëri, aqherë ke ose zyrtar doganash, ose zyrtar të tatimeve, ose zyrtar të policisë, ose zyrtar shtetëror, siç ishte rasti i Çervanakut, që kishte qenë enton edhe ishkurë komunar, po edhe drejtor në OST, pra drejtor burimesh njerëzore në OST, pra ishte një funksionar i cili po tentonte të hynte në politikë ylli, po tentonte sot që flasim, jo ishte në politikë, po tentonte të riciklohej në 2023-in, e kupton? Ndërkohë që synonte të riciklohej në politikën e madhe në 2023-in,
Nga ana tjetër ishte shëndruar në trafikan droge. Qervanaku, pra Qervanaku. Po, po. Do ishte... Personaliteti i Partisë Socialiste në Fragu. Po, po, po. Në këtë sens, ai do ishte njëri në politikën e madhe. Dhe këto janë... Do vinte deputeta, ne kisha ardhurat. Nuk e dinë se do ta zgjidhin, po besoj me ato kilogram drogë mund të shkonte edhe lart. Këto janë historitë aty... Ishte më operacionale se deputet. Po jo, me këtë pleun kimik mund të mbilte një karrierë më të madhe. Po, pa tjetër. Do me thënë, bashkimin e plerave me artin e madhë, të bashkimin e plerave me kokainën, ky do ta mbilte, pastaj do ta mbyll. Ky është rast. Ja të bëj do mbyllte një ndër një produkt më të rëndësishëm. Ky pjen lart. Po të shikosh rast, rastet ylli, të gjitha rastet që kanë ardhur sasitë drogës me banane. Janë disa kompani, në fakt është kompania Alba Exotic Fruit që janë arrestuar të dy vëllezrit, kompania Arbigarden, është babai i Arbërçekaj po ashtu e arrestuar, është pronari i Banakingut në kërkim. Po të shikosh, policia... Ajo tjetër, si e kishe... Masabi Fruit, pra janë një sër kompanirë, se janë bëraj shumë sa as të gjitha nuk i kujtojmë. Po të shikosh, rastin konkret, policia e shtetit, duke qënë nën tutelën Amerikanve, u detyrua të shkonte dhe të arrestonte pjesën më të madhe të zinxhirit. Ndërkohë që në rastin e bananeve, mjaftohet me kapjen atyre njerëzve të thjesht aty në port, i paketon ata, i dënon dhe këtu mbyllet historia. Kjo është një marveshje. Kjo është një marveshje. Ja, ky është Qervenaku. Po, ai është. Qervenaku është ky, ha? Po, ky mua më kujtë, e, ky është qeveritist e fort për opozitën. Kujtohet, Anton? Ylli, ky njëri i rëndësishëm kështu. Qeveritist e fort shande. Ylli, në Fier, Fieri është qarku ose hambari kryesor në rang vendi i votave për të majtë. I votave. Ka qenë, është, nuk besoj se për shumë kohë do mbetet. Dhe ky në hambarin kryesor, si do mbetet më? Do mbetet. Do mbetet. Majtësh e vurdh. E majtësh? Jo, është shprekti, ai është Fieri shumë e madh, nuk është. Është vështirë Fieri. Si qark për të thyer. Do thënë Fieri si them unë është si Shkodra në veri që bëj çat duash ti e ka djatha atë. Ishte atë, ishte personazh i rëndësishëm, po nuk është kryesori, po çdo dosje. Ka peshë të mëdhenj aty që janë përfshirë atë si çat trafiku. Përfshirja e këtij në fakt duket pa sens. Ky është njëri që ka qenë drejtues i pushtetit lokal aty. Po. Ka qenë përfaqësues politik. Kishte ikur nga ndej, kishte ardhur në Tiranë dhe ishte drejtor. Ishte njëri që gjatë këtij kohe kishte patur në duar para publike dhe kishte bërë para. Ajo shtëpia në Fier, në Frakun ku e kanë çuar dhe mbyllur. Po e patur rrethuarin dhe prandaj çu pleu atje. Tani, ajo që tërhoqi vëmendje amerikanëve, së pari nuk ishte thjesht ngarkesa prej 430 kg, që ata thonë që është brenda. Ishte mënyra se si ata kishin përdorur. Kimisti ka qëndruar në Shqipëri, pra ka qenë brenda territorit gjatë këtyre 3 muajve që ka vazhduar ndjekja. Duke pritur ngarkesën. Jo, ngarkesa kishte ardhur, duke pritur vendin ku do hynte të bënte punën, se ajo duhet kthyer, siç është futur kokaina dhe është tretur në ple, ajo do të kthehet prapë nga pleu, do të bëhet tretësir, bëhet kokainë, sepse aty brenda, për shembull, po të mos ishin amerikanët, një avokat i mençur dhe një gjyqtar dashamirës mund të thoshte ku e keni kokainën se plehesh ai. Dhe sot unë nuk e di si do ta kthej spaku atë në kokainë. Se s'ka kimi. E kanë provën ata. E kanë se ka dhënë amerikanët. Sepse 18 kg u nxorën në malin e zi, pra ekspertët malazes. Në mbikëqyrjen e Deas e bën provën që kishte kokainë. Provë Deas, jo prova jo. Patjetër, pra, patjetër, se kemi laborator. Kanë provën për të rrëzuar, se janë ngritur pretendime të tilla në proces tani. Po them tjetër gjë. Pra ne nuk e kemi këtë gjë. Dhe ky do thotë, ky operacion është forma se si duhet luftuar krimi organizuar për të shkuar ti tek, edhe pse edhe në këtë rast un nuk besoj që ta mbajtur tek ata kryesorë fare, sepse un kam dyshime shumë të vëlla nga mënyra si përdoret dhe pak nga ai sa un kam mundur të siguroj që pronarët e vërtetë të ngarkesës janë ende të pa dalë në lojë dhe këta që dolën dhe folën për telefon ashtu si kanë folur, këta kanë marrë përsipër që ta kalojnë në doganë, se këta kanë njohet në administratë, kanë njohet me pushtetin. Por nuk janë këta pronarët e vërtetë. Ta dikujt kanë dashur të bëjnë gol dhe psuan atë që psuan. Tani vim te pjesa e jo, si, thuhet në mesin në dosje patën edhe për ta ndihmuar gjithë atë gjë. Në dosje njëri nga financuesit kryesor që del Nikolin Gjolena, mes të tjera ai thotë që ne kemi tentuar të dërgojmë një sasi tjetër të madhe në Britaninë e Madhe, por kemi dështuar sepse bashkëpunëtorët
nuk ishin të duhurit. Pra, ky grup ose financusi i dyshuar kishte edhe raste tjera dhe rekorde tjera në trafikun e kokainës. Bëhet fjalë për të njëjtën rast. Për të njëjtin grup, po, në përgjithësi e prokurorisë posaçme, ai thotë që ne kemi tentuar të dërgojmë sasi tjetër në Britaninë e Madhe, por duke qenë se nuk na morën përsipër dalin nga porti, ne u detyruam ta rikthenim sërish në Kolumbi drogën. Pra nuk ishte një grup i cili, patjetër që aty ka dhe personazhe tjera dhe në fakt po ta shikosh me kujdes dosjen hetimore, edhe pse është anonimizuar në pjesën e personave të cilët dyshohen dhe janë në kërkim, aty sipas këndvështrimit tim, lihet të nënkuptohet nga narrativa që është shkruar dosja hetimore, që ka jo vetëm persona të tjerë të cilët, me sa kanë kuptuar, janë me bazë në Dubai dhe disa të tjerë janë të vendosur në Kolumbi për faktin se po të shikosh komunikimet e tyre janë me persona të cilët jetojnë atje. Janë jo vetëm kolumbian, por edhe shqiptar, por ka edhe zyrtarë të tjerë të institucioneve shqiptare që janë përfshirë. Por se cilët janë, nuk mund ta them dot, sepse janë të anonimizuara në vendimin e gjykatës. Ajo që doja të thoja, po e vazhdoj nga pak më parë, është që skema që përdor, pra mënyra që përdor, sasia e madhe, 430 kg ylli janë shumë. Për një vend si Shqipëria, janë shumë, janë vërtet problem. Dhe tjetra, po të kishe qenë kokainë e pastër, të siguroj që për 3 muaj që i ka gjurmuar policia ata, ata i kishin avulluar, jo e kishin hequr nga Shqipëria, po i kishin shitur me pakic. Por ajo duke qenë në plek, pra e tretur, duke dashur një krimin e një laboratori, se laboratori nuk arriti të krijohej. Edhe pse u tha u gjend laboratori, jo, nuk u gjend laboratori. Sepse laboratori akoma nuk ishte krijuar. Pra, nuk ishte si Zibrak, që ne e kishim gjithë instrumentin. Kishim edhe... Kishim laboratorin dhe kimistët brendin e ndarit, po. Në rastin konkret, ne gjithëm dhe kimistin, sepse ai hyrin Shqipëri dhe doli. Problemi është që nuk arrit të bëj laboratori. Dhe prandaj kokaina qëndroi për 3 muaj dhe operacioni vazhdoi e vazhdoi pa dëme në këtë histori, se është një operacion dhe rralla që nuk ka patur dekonspirim, sepse kokaina ndodhi në një gjendje që edhe ata që e dispononin, e po donin ta merrnin, nuk kishin ku ta çonin. Se nuk ishte në gjendje ta ktheni në gjendjen fillestare. Ka patur debat në fakt sipas dosjes hetimore, sepse u ishin larguar kolumbianët nga që nuk kishte ardhur përkthyesi. Kolumbiani tjetër jetonte në një zonë në zonën e Farkës në një vilë luksoze tiku andej. Pra kishte probleme dhe po ta shikosh tani me kujdes kishte shumë detaje. Jo për të treguar atë pjesën që qëndroi 3 muaj, patjetër bie dakord me ty që temperimet ishte shumë interesante, me të drejtën. Unë kam tek struktura dhe të aftësia që ka arritur sot krimi organizuar dhe në një operacion të tillë, nëse nuk do të ishin amerikanët direkt, se ta janë marrë direkt me këtë punë, ne do ta kishim shumë të vështirë që të kishim këtë sukses që patëm në këtë histori. Por kjo çfarë na tregoi? Na tregoi që vazhdimisht edhe këtu tek ty e kemi thënë, në Shqipëri ka laborator të kokainës, të përpunimit të kokainës. Dhe kur doli lajmi që u kap laboratori, u mendova vërtet fillim që këta e gjeta në laboratorin që themi ne. Po jo, si ishte aty? Ishte shumë afër. Në fakt, i kanë shkuar mas edhe rastisht i kanë shkuar afër, por nuk e gjetën dot. Pra laboratori është tu brenda. Problemi është që ky që u kap nuk arriti dot të krijojë laboratorin. Në momentin që do krijojë laboratori, sigurisht që linja pastaj do vendoste kontakte të rregullta për ta marrë këtë formë. Dhe një nga motivet pse DEA ishte lësuar kësaj ngarkese është pikërisht futja e saj në këtë lloj maskimi. Nuk është, unë i kam ndjekur të gjitha ato gjatë vitit në Kolumbi, në Ekuador, në Bolivi, në Peru, nga del kokaina, dhe nuk kam parë një rast të dytë. Rasti që u kap në Peru, në 2 shtator, ylli, ishin 2.2 ton, po e kishin tretur në lëngun e asparagve. E kemi folur rënë. Kjashtë e kemi folur. Andaj asparagu, të ofrohet kaq shumë si garnitur në për lokalet e Tiranës. Pra, e kishin po edhe ajo dokimis, sepse ti do të anëzirësh nga lëngu e saj, tretur, ajo ka i koso shtes. Pra, çfarë do thotë kjo? Jo do thotë që ne jemi atje, jo vetëm prezent, jo vetëm jemi shumë të rëndësishëm, por u japim atyre garanci edhe nga autoritetet në Shqipëri, që e kemi mundësin të afusim, të apërbunojmë, pa na prekur askush. Dhe ajo që ndodhi në këtë rast, ishte fakti që duhet ndodhe për herët e tjera, është fakti që posu bashkëpunua me Dehan, ne nuk kemi mundësi të përballemi me ta. Dhe në rast se do të kishim punuar edhe një çik më shumë, mase mund ta kishim lënë një çik më shumë, do kishim shkuar edhe një çik më lart. Megjithatë, ky është një sukses i madh për faktin që u arrit të kapej, por nga ana tjetër tregoj se Shqipëria tashmë nuk është më thjesht një konstatim raportesh të OKB-s, të Departamentit të Shtetit, të Agjencive Antidrog, të Europolit e tjera, por është një realitet. Ne jemi një bazë e rëndësishme
e narkotrafiku. Dhe ky ishte rasti konkret që ne jemi bazë rëndësishme. Rasti tjetër është ai që ne folëm, pra i që nisëm vitin, ishte gati një tonë e 900 kg atje. Kemi rastin e 17 korrikut që gjetën vetëm markat e bananeve, arrestuam 20 ca policë atje. Dhe pas e liruam për kontrabandë arrestuam ata. Po iku një tonë. Dhe rasti fundi që u kapën vetëm dy arka. Unë nuk kam parasysh nga arkes tjetër, kur kokaina është vendosur brenda arkave të bananeve, të ketë vetëm dy arka. Kam shumë dyshime për pjesën tjetër. Atëre fare shkurtë, sepse tani kjo është bërë për dëshmëritë e ne, është një lloj si të mbjellësh bimë të arave, siç thuhet në gjuhën e bujqësisë, bimë të arave. Kanabisi, çfarë ka ndodhur këtë vit? Avion Shqipëria të prodhoi kanabis me shumicë apo me pakicë? Se ritmet edhe bien, zoti Hoxha. Edhe bien. Edhe bien, no? Edhe bien, no, jemi bërë si moti. I paqë ndrushëm. Kështu që, duke patur parasysh të gjë, ja, shiko, mos duke qudi. Me dronë është parë, policia i shikon këto. O, Yli. Ka hedhë dronin, policia, dhe ishe... Yli, droni në këtë rast... Paret ku e ngre dronin, Yli. Varet ku ndërë, apo në aty dronë ka? O, Ili, ky droni nuk është dronë bajraktar. Po. Që e mbulon gjithë teritorin e vendit. Ky droni lëshohet nga diku, shkon deri diku dhe kthehet prapë atij ku është nisur. Pra, këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, monitorimi nga ajri nuk u bë me avion. Atë avion e famshëm, se thanë që ai nuk skanon mirë, se mund ngatronte dhe fidante domates ndonjëherë. Po. Sollën helikopter. Helikopteri ecën më avash dhe me terrenin që ka Shqipëria, pra është i afrohet më tepër parcelave. Në fakt, si vjetë, problemi më i madh ishte veriu kryesisht Shkodra, qargu i Shkodrës. Tash në Velipoj, parim parcelën më të madhe që kam parë gjatë gjithë historisë së Shqipërisë, 200.000 rreth. Vajte ti atje. 200.000 rreth. Po ishte një rresht misër, i rresht. Kush i kishte këto? Asu gjeta, jo, po u arrestuam dhe atje ca policë, luan pra policë. E kanë fjalën lart më, jo, këta që i kultivojnë se këto. Gjatë vitit çfarë ndodhi me kanabis? Meqense prej punës kam lëvizur, pjesa më e madhe, i përmëson pjesa dërmuese, jo atyre që financonin kanabisin, por dhe atyre që mereshin me kultivimin e kanabisit, i kam gjetur në aeroportet e Barcelonës, të Madridit, ishin zhvendosur atje. A i financonte kanabisin ju, kishte marrë dhe punëtorët me vete, dhe kujdesit kishte dy grupe, sepse që të moshkeli dhe atë zvizën. Me vete, ku? I kishte marrë në Spanjë, më e mbjellin në Spanjë, sepse në Spanjë, 1 kg, shkon 3.300 euro. Pra shumë shtrente. Jo, shumë shtrente, i afër tregut dhe i brenda BE-s. Dhe ku e çonin ata? E çonin në Gjermani. Dhe prandaj si vjet është rritur aq shumë numri i shqiptarëve të kapur në Spanjë, se Spanja ka dhe ligje më të buta. Në Britani, në Spanjë. Britania nuk e ka në natyrë, flas për këtë në natyrë. Jo, e kanë në mbjellje në shtëpi. E pra, po ky është problemi. Veri të anglisë do mos ka shumë. Shqipëria ylli këtë vit pati edhe pegmarrje atje. Pati shqiptarëve, mes shqiptarëve. Të dukshëm fenomenin e kultivimit të kanabisit në ambiente të mbyllura. Sepse në ambiente të mbyllura, ti mund të marrësh 3-4 duar dhe mund të marrësh në çdo kohë të vitit. Tani që bie shi, ti mund të korrësh kanabis. Kurse kanabisi në natyrë nuk ke çaj bën. Është do të thon varet nga orët e diellit. Dhe është i detyruar ta mbjellësh vetëm gjatë sinës verës. Pra, problemi real që kemi edhe që shohim sot, dikush është tregu i ngopur ose i mbi ngopur. Ça do thot? Në qoftë se para 10 vitesh un doja gjysëmore të gjeja një dozë kanabisi, sot vinë të gjejnë vetë ata dhe mund të gjesht i brenda 3 minuta. Nuk ka nevojë fare thuaj të kërkosh. Pra, fakti që është kaq i ngopur tregu, do të thotë që pse gjendet kaq ollaj? Se ka shumë. Nuk po them çfarë u bën atë finalen e Conference League-s, se holandezët e ata italianët që u dëndën, ai ishte produkti më i shitur. Pina da vina edhe u bukënaqën. Por, parë në këtë prizmë, kanabisi në vetvete, duke qenë që grupet shqiptare u fuqizuan shumë tek kokaina, vazhduan dhe heroinën, kanabisi, se mos në jug, përveç atij rastit asaj magazinës që u kap tani në fund, në Kutalli, në përgjithësi kanabisi këtë vit nuk ka patur masivitet në jug. Veriu kishte këtë gjë dhe kjo besoj ka ndodhur edhe për shkaqe të caktuara politike dhe për rrethana politike, pra veriu i Shqipërisë. Kurse në jug, ata që kultivonin në jug ikën emigrant dhe mbollën në Spanjë, dhe po themi kam gjetur para aeroporte se më ka bërë shumë përshtypje, po i kam gjetur para aeroporte. Pra, kishte ikur dhe ai që financonte dhe punëtorët që merren me prashitjen, ishin atje. Pra punojnë atje, pse? Sepse prandaj ka kap kaq shumë Spanja gjatë viti.
Tjetra, që shofën të Shqipëria? Thash, problem që ka Shqipëria me kanabisin, se këti gjuar më ti të flitet për atë punën e legalizimit kanabisin? Ja, s'flitet. Ja, pse? Po, kur të plasë në i bomb tjetër, të ta hedhja i, se jetë pra, ka për si tymuse. Për të mbulluar një gjithë tjetër i futa tymuse. Mosë si punë e kësa e mësisë fiskale? Se kësa i duhen votat. Po kjo i duhet, se duhet ta bëj këtë. Jo, po s'ka do vota. Kurse ajo e kanabisit është tjetër gjë se aty te di oligarkë do e marrin licencën, do marrin fshatarët mbjellin kanabis. Se është kosto e madhe ta bësh. Problemi real që thua këta oligarkët mund të mbjellin dhe shashin tani. Jo, mund, ata mjekësorin po, ata do ta bëjnë. Mjekësorin. Ata do ta bëjnë. Gjatë ç'kemi, ha? Ylli duhet 1 milion dollar për të marrë një licencë. Është investim i madh. Cili fshatar në Shqipëri? Do të kemi parasysh që ka provoja si Maqedonia që dështohen me kanabis në Kosovë. Vetëm fshatarët e Gjirit Lalzit ose këta fshatarët e Farkës ta kanë mundësi fshatarën thojza. Kuptohet, tani të ka lërë një moment shumë të nësatë. Ta mundësi një milion dolar, pra. Ta fshatarë turistik. Ta fshatarë turistik. Të bëmi më dinamik, se të kalojmë një moment, kishe në një përshëtuar të kjo kanabis, po të... Atere, të kalojmë një moment që mendoj që është shumë i rëndësishëm. Kur doli ky dumani si datë dhe si kohë se 29 prill. 29 prill, 17 maj bë operacioni. Bolla, çu. E kapën. Bolla e zezë nga filmi operacioni Kluviart. E kapën. Enton dhe u hap si thua është një pllakë e madhe, një pusetë dhe aty doli një gjë zezë e madhe që binte shumë erë. Erë shumë të ndyrë. Po pas dumanit themun, ta diskutojmë pak dhe një rëfim, një gjë të fundit fare që ka dalë para një javë, para 10 ditësh. Ç'është? Ali Bey, Erjon Ali Bey ka pranuar bashkëpunën me drejtësinë. Po, ky, po. Është tjetër rast. Ai pjesë. Po se mos e ngatron me Ali Beyun e politikës, jo, këtu. Është Ali Bey ky. Është Ali Beyu. Ali Beyu. Jo, ky është Ali Bey. Tani. Atëre del ky, dumani dhe hapet një grop shumë e madhe dhe befas këtu zbulohen shumë vrasës me fagesë. Dhe një njeri prej që ka qenë në Shemsi Premshin, mos gaboj, njeri rëndësishëm i policistë dije, dikur, thot që këta i marrin dhe i stërvitin dhe që të vejgjë dani, për të bërë vrasës me fagesë. Ç'është kjo dani? Mundet, kush fillon këtu? Zoti Rakipi, në fakt, unë kam thënë edhe më herët në emisionin tuaj, që rasi në Redin Dumanit nuk është se na tregoj shumë gjëra që ne nuk i dinim. Na tregoi ato aspekte që ne kishim denoncuar ose kishim folur për ta moment pas momenti në pikturë të vogël, por Nureddin Dumani na e tregoi të vërtetën në pikturë të madhe. Pra nëse ne kishim thënë që zona e Niklës dhe zona e Fushkrujës në përgjithësi krijon numrin më të madh dhe nxjerr numrin më të madh të vrasësve me pagesë, në fakt të gjë na e konfirmoi Nureddin Dumani. Ne gazetarët kishim bërë këtë deduksion logjik nisur nga rastet konkrete. Për shumë nëse ju mbahet mend, Behar Sofia, një biznesmen shumë i njohur, që u vra në pazar. Po, që u vra tek në anë të lanës, për ba, do më thanë, në më tek e të sëja. Në blokë, thuj, në blokë, thuj. Po, në zonë kryesore, në zemër Tiranës. Pas piramides, pas piramides. Në zonë kryesore se në Tiranë, nuk ka, do më thanë, fix 200 metrë nga kryeministria. Në fakt çfarë ndodhte? Grupi kryesor ishte një grup i cili që nga organizatori e tjerë me radhë ishte në Nikël. Ne kemi rastin... Këtë grupi i Dumanit e hoqi këtë? Jo, nuk e hoqi grupi i Dumanit, po të them që Nureddin Dumani në rrëfeu ne histori që ne i kishim kuptuar më herët në mënyrën se si funksionon. Qëtë me qëtë, po institucionalizoj e situasht. Pra, a i formalizoj, nga tregoj, i zyrtarizoj. Pikturën e madhe dhe i zyrtarizoj. E para, e dyta, Nureddin Dumani na foli për herë të parë me shifra konkrete. Unë kujtoj një debat televiziv, ku njërin nga zyrtarët më të lartë policisë së shtetit, ka ndërhyr dhe ka debatuar me mua që tha nuk është e vërtetë, tha që ngjarja X është bërë me 200.000 euro që në fakt e thoshte dosja hetimore. Ndërkohë që Nureddin Dumani çfarë na tregoi? Që bos të krimit këtu, sipas tij, tani do ta provoj gjykata sa e vërtetë është dëshmia e tij. Ervis Martinaj i kishte lënë çek të hapur deri në 500.000 euro, pra ja kishte dhënë shkresën në dorë për të ekzekutuar atë që konsideronte kundërshtarin e tij Indri Doklen. Na tregoi që për ngjarjet caktuara ishte vepruar me klering. Pra, unë do të vrasë kundështarin tënd, e ti do vrasësh kundështarin tim. Nureddin Dumani na tregoj se si bliheshin zyrtarët e policisë. Nureddin Dumani na tregoj se si mund të fshihej një i shumë kërkuar në Shqipëri dhe nuk, pra, ishte i amnistuar nga institucionet shtetërore. Nureddin Dumani na tregoj se sa e ashpër është bota e krimit kur preken interesa në nivele të larta. Dhe se si ata, pra, kriminelët, traktohen brënda grupit. Dhe prandaj Nureddin Dumani në kënd vështrimin tim ishte një penduar shumë i rëndësishëm. Fjalën e fundit do ta thotë gjykata, mbase në thënjet
unë kam thënë më herët jam e prirur t'i besoj, mbase në thënjet e tij mund të ketë edhe ujra, sepse si çdo i penduar patjetër që ka problematika, ka edhe të penduar të cilët mashtrojnë dhe gënjejnë për të përfituar statusin dhe sidomos ata që kanë vepra të rënda mbi supe për ta relativizuar gjën, por prokuroria në rastin e Dumanit apo të të penduarve të tjerë ka të gjitha mekanizmat për të verifikuar thënjet e tyre. Tani kemi dhe një drejtues të ri të SPAK-ut, i cili sapo ka marrë detyrën, dhe zoti Dumani, i cili në fakt nuk ka asnjë lidhje me të penduarin Dumani, mund të na dëshmojë që është një prokuror i pavarur dhe një administrator shumë i mirë i SPAK-ut për të hetuar krimin organizuar dhe korrupsionin. Po, jemi në nuk kemi dhe shumë kohë, do të nxitojmë për 2-3 probleme të rëndësishme. Atëherë po. Do të thosha vetëm këtë gjë tek rasti Dumanit dhe unë jam kot që fillim e cilësova të plagosin e tij si ngjarjen e dytë më rëndësishme të vitit. Në fakt, efekti Dumani dhe zhurma e Nureddin Dumanit në botën e krimit për mua shumë e madhe sesa provat që i ka sjell. Sepse duke braj zhurm, ata menduan vërtet se Dumani në momentin e parë, menduan vërtet se Dumani dinte këto gjëra. Pastaj kur filluan të shoshiten gjërat, kur filluan që grupet të ndërveprojnë me njëri tjetrin, e kuptuan deri ku e ka çapin Dumani. Pra, praktikisht ata sot e dinë çfarë di Dumani, por në momentin e parë nuk e dinin. Dhe duke mos e ditur, veprimi i parë që bën është që ata dolën nga qarkullimi. Disa ikën nga Shqipëria, disa u fshehën, kaluan ilegalitet, disa filluan të kërkojnë orë çfarë di ky, kush e ka përdorur këtë, derisa gjetën njëri tjetrin dhe gjetën kush e kishte përdorur Nureddin Dumanin. Sepse Nureddin Dumani si u kap? U kap në një moment kur kishte shkuar për të bërë një atentat, i bën atentat dhe në momentin që ai kërkoi ndihmë mjekësore, policia shkoi e gjeti në banesën ku ai rrinte. Pra, ngjarja ndodhi në papër dhe ai u kap në fier. Ai kishte televizor normalisht, vrasit ose atentatorët e televizion normalisht. Pra, parë në këtë prizëm, Dumani, efekti Dumani ishtë më tepra e zhurma që a i kryoj, dhe paniku në momentin e parë, se sa prova do t'i sili. Unë jam shumë kurioz për ta parë qëfar do të bëj SPAK-u dhe si do t'i shohë SPAK-u, dëshmitë e Dumanit, si do t'i kryzoj ajo, sepse është kap Dumani, përshë kap, unë Dumanin e marë thjesht si simbol, për nuk është vetëm Dumani aty, aty është Lendri Kodja shumë i rëndësishëm, për të reguar që po thotë vërtetën këtë Dumani, apo po ja fut kotë. Tjetra gjë, sepse në deklarimet e Dumanit, të shikojtë se që a i kujdesit godasit dhe kundështarë të ti, duhet prokuroria ta ndaj. Dhe gjëja tjetër është, mbas Dumanit, ne kemi vetëm për një grup, pra aty kemi, mos gaboj, janë 4 bashkëpunëtorë të drejtësisë. Dhe problemi është që Busheta tregon një 400 mafioz italian. Ne nuk mund kemi më shumë të penduar se sa çka antar grupi. Po tani këtu e kisha unë, din vërtet gjëra apo kanë filluar mashtrimet për fituar ulje dënimesh. E kemi biseduar një herë bashkë. Dhe ylli, unë ajo që mendoj te Dumani dhe këtë duhet na japi fillimisht SPAK-u dhe pastaj gjykata, sepse SPAK-u mund dalin në përfundim, po SPAK-u është pal. Është gjykata ajo që i vëvulën në fund se çfarë di Dumani. Por ajo që është fakt dhe që ne e provuam në kurrizën tonë që Dumani është i rëndësishëm, është fakti që SPAK-u detyrua që të nxjerrë urdhra dhe vendime për ndaluar gazetarët, për të folur. Për të, që SPAK-u përpoq që në momentin që gazetarët filluan të nxjerrin disa ngjarje që Dumani i lidhte me situata politike ose me politikanë të ndryshëm, SPAK-u kujdes më njëherë që ato të ndalonin, që aty të mos implikoheshin njerëz të tillë. Pra, duam ne Dumani me këtë lehtësinë që ka lëvizur gjatë kësaj kohe, sepse këtu vjoja atë që tha Klodi, Dumani na dha mundësin, pra, si them, është si një ato sondat që përdoren ne në aksione, kur s'hyn dot se di që brenda është një armatosur, janë ca sonda ato janë me fibër, dhe e fut atë dhe nëpërmjet asaj sondës ai shikon kush i vendosur kriminali çfarë armë ka në dorë. Pak a shumë Dumani këtë gjë bëri, por gjithë aftësia e atyre që jetojnë dëshmitë e Dumanit është sa do arrin ti provojnë, se e kanë marrë Dumanin tani dhe e shëtisin e për Shqiprilli. Se Dumani thotë kam qenë, po e fuskotën, për shumë nga zona jote. E stradeske kjo. Kam qenë në qafën e qarrit. E kanë marrë, e kanë quajnë qafën e qarrit, se duhet quar atje. Pra, provat që ka dhënë Dumani dhe dëshmitë e Dumanit është shumë e rëndësishme si një gur themeli, por ajo duhet kryqëzuar dhe me këto provat e tjera që ajo të mos e humbi vlerën. Po për mua, efekt më të madh se kjo që dha në fillim, ka ndikuar jashtëzakonisht shumë. Shiko, Vis Martina i thash, u shpall në kërkim prej Dumanit. Suel Çela u shpall në kërkim mbas deklarimeve të Dumanit. Çfarë di Dumani për këtë, ne do ta shohim kur dalin gjykatë. Por këto nuk janë njerëz
që mund të përballesh e kollaj. Tjetra, vërtet deklarimet e Dumanit janë të forta ylli. Mos harro, po në momentin e parë u arrestuan ata që ishin burg. Nuk arrestuan në një emër i madh. Kështu që parë në këtë prizmë mund të shoh Dumanin me dy pjesë. Në pjesën e parë, në efektin që ai dha ndaj botës krimit organizuar në Shqipëri, dhe efekti për mua ishte gurxha i dukshëm dhe i madh. Dhe plani tjetëri i dëshmisti është detyre spaku të përvoj diri ku kjo thotë vërtetën, pra në ngjarjet ku i ka qenë vetë, apo në të tjerat kur ai ngre skenare të cilat është e vështirë dhe të provojë. Atëre, fare shkurt, cilët janë qytetet më të inkriminuar në Shqipëri, me kriminalitetin më të lartë? Po, Tirana kryeson, Tirana Durrësi kryesojnë, sepse Tirana janë vledhur gjithë ata që konsiderohen postot e krimit, edhe sepse disa prej tyre janë të vendosur tashmë në Dubai, për shembull ne kemi folur, unë kam bërë një emision të detajuar, po nuk kemi folur shumë gjatë për disa emra të cilët janë vendosur në Dubai. Eldi Dizdari sot është i vendosur në Dubai. Grupi kriminal i drejtuar nga vëllezri Çopja, Hajdar dhe Franc Çopja, ose Gyrgylis janë me mbiemër të ndryshuar, janë të vendosur në Dubai dhe dyshohen si urdhëruesit e disa krimeve të rënda, ndaj në masakrën e Brada Sheshit, ku humbi jetën e Ndrit Ali Bej që njëhet si Tarzani, një ngjarje tjetër e cila ka ndodhur në Belgjik që është i shpadur në kërkim, Franc Çopja nga autoritetet belge ku humbi jetën, pra u ekzekutua Arjan Spahiu i njohur si Arjan i Vogël, pra ka patur disa ngjarje të rënda që sipas autoriteteve dyshohen të jenë urdhëruar nga ky grup kriminal. Kështu që Tirana Durrësi vijojnë të mbeten në një farë mënyre problematik. Durrësi edhe për shkak të portit, edhe për shkak se aty ka shumë interferenca të botës krimit të lidhur me politikën e të tjera me radhë. Është porta hyrëse e në pjesën e dërmuese të kokainës. Elbasani po ashtu vijon të mbetet problematik. Vlora nuk ka rënë qetësi. Ka më problematike shikoj pjesën e Niklës, Fushkuqes dhe Lezhës. Po kjo pjesë që gjithmonë mbetet militarizuar nga krimi. Hoxha, në një si logjik, zakonisht zona më problematike janë zonat ku ka para më shumë dhe ku ka investime më shumë. Sepse krimi atë synon, flasim për krimin organizuar. Po. Pra, ku mund të investojmë më shumë para dhe fitojmë shumë para krimi organizuar? Aty ku qeveria dhe pushteti ka projekte për të bërë, ka zona zhvillimore. Aty shkon krimi organizuar. Por në këtë moment, se mos mbas ngjarjes, mbas asaj që thamë Dumanit dhe mbas ngjarjes me Elvis Martinin, ne patëm një statu quo. Patëm një aleancë të disa grupeve që kishin qenë dhe rivale dhe kjo aleancë bëri që situata të qetësohej. Aktualisht, pak të me lëvizit e fundit që unë jam përpjekur të bëj, Elbasani më duket që është më i qetë dhe ka rënë në qetësi, sepse janë rikonfiguruar grupet kriminale pas kohës. Sepse kundështarët, pra rivalët, në një krah ose janë goditur nga shteti ose janë goditur nga rivalët e tyre. Pra, nuk janë krijuar akoma kundështarët e rinj. Po pra, akoma se janë riformuluar grupet kriminale, prandaj Elbasani ka rënë qetësi. Zona e qargu i Lezhës ishte shumë problematik, përfshin të bashkë Tiranën dhe Durrësin, se ishte zonë veprimi e Martinajt, rënë qetësi në momentin që Martinaj doli nga loja. Dhe duket për shkak të kësaj statu quo-je, pra është një aleancë midis grupeve më të fuqishme kriminale për momentin, të cilat unë nuk mendoj që do shkoj gjatë, përse do të shikosh. Ne, e diku ta kuptojmë ne që u prish kjo aleanca, kur të filloj të kërcas prap koburja. Dhe këtë do të quaj e zonë problematike për momentin. Që po seriozisht për shumë tension, Shkodrë. Shumë problematike edhe për shkak të ashpërsisë që kanë atje. Edhe Shkodra është më tepër për shkak të paaftësisë thelbësore që ka shteti për të goditur atje. Është totalisht i paaftë dhe zona tjetër që shofun problematike dhe që ne do t'ja dëgjojmë krismën, bashkë me është janë dy portet e tjera, është Vlora dhe Durrësi. Në Vlorë ka ndodhur ripozicionimi, po nuk ka ndodhur ende përballja dhe në Durrës ne do të shikojmë, unë besoj që fushata e ardhshme elektorale edhe erdhi se as 5 muaj nuk ka ngelur, do t'i nxjerr nga strofkulla se do ketë nevojë pushteti për ta. Dhe për shkak të aleancave që kanë bërë me pushtetin, janë të detyruar të dalin në fushën e betejës. Dhe dalja, nxjerrja nga strofulla do t'i bëjë ata të cënushëm nga kundërshtarët e tyre. Atëherë, dy fjalë për ne e kemi trajtuar gjerësisht, nuk na ka mbetur shumë për të thënë. Inceneratorët nga fusha juaj. Pse spaku edhe inceneratorët
Domethënë duket një hetim shumë i sipërfaqshëm. Çfarë është? Çfarë ka më shumë? Tani e keni kuptuar zoti Rakipi që është hetim i sipërfaqshëm? Jo, unë e di, po pse vijon të jetë i tillë dhe atëherë ne gazetarët sipas jush. Ne gazetarët e kemi thënë që në krye të herës që historia e inceneratorëve është një histori e pahetuar, është një histori që është lënë qëllimisht e tillë për interesa politike dhe tërë klasa politike. Pavarësisht momenteve të caktuara, është një histori e cila me gjas do të mbetet në këtë formë. Pse e them këtë gjë? Nëse do kishte vullnet klasa politike shqiptare për ta hetuar këtë çështje dhe nëse do të kishte vullnet brenda SPAK-ut, do mendoj që Arben Kraja e pati shansin e tij për të lënë gjurmë në histori, por nuk e shfrytëzoi atë shans, pa ishte shansi i humbur i Arben Krajës. Në fakt çfarë bëri? Mori dhe dërgoi në burg ja, vetëm këto janë ndalimet, që i ke vendosur prapa krave të tu. Mendoni ju që këta tre njerëzit janë ata të cilët inceneratorët? Jo, absolutisht. Absolutisht. Po dhe Arben Ahmeten ka shtuar, edhe një gazetar ka shkuar, ka bërë kallëzim. Atëherë, ju si e mendoni, hoxha? Ta mbaroj? Jo, se do të kemi shumë pa kohë, po vazhdoj. Jo, po do ta them deri në fund. Po. Atëherë, kush janë për mua shqetësimet kryesore sot? Nuk ka asnjë të arrestuar për inceneratorin e Tiranës dhe nuk ka asnjë hetim të rolit të Erion Veliajt. Inceneratori i Tiranës zoti Rakipi nuk ekziston, ndërkohë qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar vazhdon të hedh lekët e taksapaguesve shqiptar aty. E dyta, nuk ka asnjë hetim të rolit të Angel Agaçit, sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, i cili nuk përveç është marrë në pyetje dhe unë personalisht e kam filmuar me celularin tim se nuk kisha as kamera, ne nuk dim rolin e Angel Agaçit. Nuk ka asnjë hetim dhe nuk kemi ende një përgjigje nga SPAK. Në lidhje me disa të dhëna të dala së fundmi ndaj zotit Ahmetaj, ka patur disa dokumenta që kanë dalë lidhje me pagesa hotelesh për zotin Ahmetaj, ne nuk kemi një përgjigje të tij. Nuk kemi një përgjigje dhe që kjo është shumë e rëndësishme për rolin e zotit Gjiknuri. Përveç se ka një kontratë zotit Gjiknuri për energji, në mos gabohem, për inceneratorin e Elbasanit, nga ana tjetër zoti Rakipi po ta shikosh me kujdes. Një nga varcet e tij direkte dhe njeriu i tij më i besuar, në fakt rezultonte që kishte kontakte me bosot e inceneratorëve, me Mirel Mërtirin dhe me Klodian Zoton. Dhe nëse të gjithë këta njerëz nuk shkojnë të gjithë paket, dhe sigurisht kjo histori e inceneratorëve ju mendoni se është histori e disa njerëzve pa patur kryeministri vendit? Okay. Kjo pra është çështja. Dhe sot ne po merremi, jo po hyri koka në burg, jo po doli koka. Në momentin që këta të gjithë këta zyrtarë do të shkojnë dhe do të jenë përballë drejtësisë dhe sigurisht do të ketë një hetim më pas edhe të rolit të kryeministrit, atëherë historia e inceneratorëve do të konsiderohet e hetuar. Në të kundërt, do të jetë thjesht dhe di çfarë na treguan këto historitë e fundit? Aha. Që tek historia e inceneratorëve thjesht kanë plasur pusetat zoti Rakipi dhe do t'i rikthehem një shprehje që i ka thënë dikur ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Nuk keni parë gjë akoma, janë përplasur grupe kriminale po, brenda unë nga zoti Tahiri mbas një gabim. Se nuk jemi parë gjë në limit edhe do ta them dhe këtë fjali. Dhe unë uroj që lufta brenda llojit, brenda klanit të inceneratorëve të vijojë të bëhet edhe më ashpër, sepse atëherë besoj do ta marrin vesh të vërtetën e kësaj historie. Atëherë dy fjalë dhe do konkludojmë edhe për portin e Durrësit. Do t'i bie shkurt e kjo. Është konsideruar si një afer. Ke parasysh shumë vite Shqipëria, se mos Tirana pati problem me kapakët e pusetave. Se shkonin i vithnin, sa i vinin, shkonin i vithnin këta Ben Skrap. Komuniteti Rom dhe i shisnin për Skrap. Dhe me historinë e senatorëve më duket fikshur. Deri tani, ka vajtur një nga ta që i duaj vetëm kapaku për Skrap, edhe ka hapur kapaku, e ka hapur pa dashje, se nuk e hapur me dashje. Tani, e kupton, qa histori është kjo, ne kemi vajtur në fazën kur media, që kanë përfituar qindra mira euro nga inceneratorët, tani nxirin ca fatura hoteli. Ky është bërë, ne flasim 400 milion. Është bërë më lartë, thuaj. Është përplasje brenda grupeve. Porti i Durrësit, dy fjalë dhe e mbyllim, ëh. Dhe jemi në limit. Po më ta mbaroj. Tutani ka të drejtë, domethënë këtu janë përplasur grupet brenda llojit dhe po bëjnë gjuetish shtrigash. Ky është problemi që duhet thënë. Brenda historinë e senatorëve. Se kur e kemi ngritur zërin na kanë thënë jeni kazan. Ka kaluar, pra, historia e senatorëve sot ka përfunduar në një luftë midis grupeve më të forta të pushtetit. Janë ndarë, nuk është më i luftë majorancë. Mediat,
Velia ka rol. Është një grup, po them, është një betejë, ne do ta shohim. Po Veli nuk e përmend atë. Një minutë, një minutë. Po ta them pra. Sa po ta thash zot Irakipi? E thëtim atë. Sa po ta thash? Është një luftë mes grupeve më të forta që ka sot pushteti. Dhe është një luftë brenda pushtetit dhe kjo ka bërë që un dua që kjo luftë të vazhdojë se mbas na nxitën gjë tjetër. Por shpresë që aty do të ndodhi ndonjë gjë e madhe, un nuk kam, sepse e di fare mirë se sa deri ku është dhënë leja për të shkuar. Nuk mundet sot spaku në gjendjen që është. Tjetë në gjëndje, ky spak, të arrestoj një ministrë në detyr, jo kryeministri, në harrohet. As du mani që u zgjotë tani? Jo, jo, as. Po jo, po, po, po përmbyllim, entor, një ministrë në detyr, se s'kemi si... Shiko, ata që në arrestuar, kur jashtë kërkuar në detyra. Spaku kishte 3 vjetë, spaku kishte 3 vjetë Mirel Mërtiri, nuk guxonte të vinte mas sigurie. Mirel Mërtiri rezulton sot që flasim truri inceneratorve. Dhe gjithë lufta që po bëhet sot, një fjalë se cili e mbyllim. Ti për çfarë është? Për ta shpëtuar Mirel Mërtirin, shumë e thjeshtë, sepse Mirel Mërtiri është kutia e Pandorës, atere, i cili ose mund ta mbyll këtë histori, ose mund i vër flakën. Ose mund i hap dhe është fiksa e historia posetave, pra, mund i vër flakën. Mërtiri është eksplozivi, bomba me sa. Atëre, eksplozivi shkon atje lart tek vetëm nga një fjalë sepse s'kemi kohë. Ju lutem. Për senatorët do të thoshëm dy fjalë. Në senatorët kanë qenë deri sot një hetim i kontrolluar. Një çështje e kontrolluar nga spaku, nga qeveria me spaku. Janë bërë koncesione të ndryshme, ka dalë situata jashtë kontrollit kur u bë fjalë për Arqiblakun, sepse nuk ishte planifikuar nga qeveria që Arqiblaku të arrestoi, që ishte vetëm dalje nga parashikimi, dhe aty lidhet edhe spërthimet e Ramës, që se ju kujtohen me arrestime, pse s'arrestoni edhe nga krau tjetër, po arrestoni vetë nga krau. Kështu që ka qenë një hetim i kontrolluar. Dalja e palës tjetër, e cila u zhdëmtuar nga ky hetim i kontrolluar për të shpëtuar një pjesë të qeverisë, është për shkak të për të kërkuar një rihetim dhe për të shpërndar përgjegjësinë. Me ardhjën e kreut të ditë spakut, ata shpërthyen që dosja të mos shkojnë gjykat kështu siç është bërë kontrolluar, por të rihapet dhe të shpërndahet përgjegjësia në mënyrë që ata të mos dënohen nga 25 vjet, por dënohen të gjithë bashkë, bashkë me ministrat, me nga më pak vite. Atëre, ne do shohim se si do vazhdoj kjo. Do vijoj. Atëre, të gjitha procesi është kjo. Jemi përballë një procesi të madh. Ne u përpoqim të veçonim disa momente të rëndësishme të botës krimit, të trafiqeve, po dhe të korrupsionit që e ka pushtuar. Bollë që ka bollëk, ti e sheh që bollëk, bollëk thotë zoti Hoxha gjithandaj. Të nderuar të rishikues, mua më mbetet të t'i falenderoj të ftuarit e mi, t'ju uroj dhe gëzuar vitin që po vjen, mbeten fare pak ditë. Ky është emisioni ynë i parafundit. Do të kemi dhe një emision dhe do të mbyllim këtë vit. Gëzuar vitin. Suar të juve. Faleminderit që na ndoqët.